Mirëmbrëma. Jemi rikthyer sërish me sondazhet. Sonte është sondazhi i dytë i prodhuar nga kompania angleze me drejtor Adlai Picin mbi rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit nëse do të votojë sot. Është një sondazh me 1000 kampion për të treguar mbi metodën e ndjekur. Pyetësore, në rezultatet do të kem tani në Skype nga Londra drejt për drejt Adlai Pici. Adlai, mirëmbrëma. Jemi sërish bashk në panel, kam zotin Nazarko, ambasador Neshun, Abilekajan dhe Tan Hoxhën. Mirëmbrëma të gjithëve. Pyetja e parë me numrin e të pyetërve, pra me kampionët dhe metoda e ndjekur. Atëherë, do të thënë, sample ka qenë 1000 persona në nivel kombëtar, ball për ball. Në periudha e zhvillimit të punës në terren ka qenë nga 8 janari deri në 22 janar. Dhe është ka qenë pyetësor i strukturuar me pyetje të mbyllura. Dhe nuk ka patur pyetje të hapura, përveç se shumë pak prej tyre të cilat mund t'i linin mundësi të, do të thënë, të intervistuarve për të përgjigjur për pyetjet. Çfarë keni parasysh me pyetje të mbyllura? Pyetjet mbyllura do të thënë janë pyetjet e strukturuara ku faktikisht nuk i jepet mundësia personit të përgjigjet për një diçka tjetër përveç atyre që janë parashikuar në pyetje. Është qartë. Kampioni është 1000. Po. Pyetjet nuk janë me telefon, pyetjet janë direkt, ball për ball. Jo, me tablet, ball për ball. Ball për ball. Të shpërndarë në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë sipas censusit të fundit. Dhe është janë pyetje të bëra deri me datën 22 janar. Pra, është fotografia e parë në javë. Eksakt. Po. Hoxha ka pyetje. Këta 1000 intervista janë 1000 nga 4000 individ të herës kaluar apo janë 1000 individ komplet të tjerë? 1000 individ komplet të tjerë. Ne nuk kemi dashur të krijojmë panel, sepse paneli ka një rrezik të vogël që të intervistuarit mund të mësojnë përgjigjet. Pra janë 1000 të ri. Do të thonë janë 1000 të pyetur të rinj, duke mbledhur dhe 4000 të parë deri tani rezulton që ju të keni pyetur drejt për drejt rreth 5000 shqiptar apo jo? Po ka problem Skype? Tentojmë të edhe më shumë që se do llogaritën dhe po. Intervista të lëna për gjys apo refuzime. Hoxha, sa të rilidhe me Londrën, në 1000 kampion, janë të mjaftushëm? Po, në një kampion i përputhur mirë me karakteristikat demografike dhe urbane të gjithë popullsisë, është një kampion përfaqësues, është mos i mjaftushëm. Sot flitet për në situata ku gjërat nuk janë shumë turbulente, ku shoqëria nuk është kaq e segmentuar, edhe me 800 intervista mund ta bësh. Dhe kur flasim për 800 apo 1000 intervista mund flasim edhe për gjithë Kinën apo gjithë Shtetet Bashkuara apo gjithë Rusinë. Jo për Shqipërinë 2.8 milion, ha. Kampioni me 1000 veta është një kampion i mjaftueshëm për të dhënë një përfundim të arsyeshëm brenda një marzhi gabimi për as 3%. Ju po thoni se ka sondazhe në Amerikë me 1000 kampion? Po. Edhe me 800. Edhe me 800, edhe me 800. Po, edhe me 100, edhe me 1000. Vetëm që në SBA, po të marrim edhe SBA, prandaj është pak e rëndësishme. Po. Në SBA, për shumë, gabimin e kampionit në sondazhe për Trumpin, kryesisht në zgjedhjet e para, 2016, e gjenin tek fasha, se tek numri të intervistuarve nga ajo që quaj klasa punëtore, pra që ishin shumë pak nga njerëzit, dhe në ushtua ky numër në sondazhet që u bën të tjera, do të kishte më shumë përfaqësim. Dhe sondazhet treguan që Trump ishte pak më mirë pavarësisht se prap gabon, ëh. Se prap gabon. Do të thonë edhe këtu, nëse ne bëjmë një sondazh, ne kemi një stres popullsi, e cila voton Partinë Socialiste dhe Ramën, e cila është kryesisht moshë e tretë, që është në masë masive dhe nuk e di sa e përfaqësuar ka qenë në këtë sondazh kjo stres. Sepse kjo është, nëse ne në gjitha stresat mund ta kemi 40 me 60 ose 50 me 50, kjo është ka një diferencë shumë të madhe
në votën ndaj Edi Ramës. Kështu që jam shumë kurioz të di sa është e përfaqësuar, sa pjesë të kampionit ka kjo shtresë dhe sa, sepse këta janë ata që shkojnë në votim rregullisht. Unë në Vurare ke kampionin me 4000 veta, këtu s'po e gjej. Se na e kampionin me 4000 veta na e kishte dhënë demografinë. Po, kishte karakteristikat dhe Vurare që përqindja e moshës mbi 65 vjeç ishte pak sa më e madhe se sa përqindja që rezulton nga instati. Dhe besoj që ka bërë mirë që ja ka rritur ca ke 4000, ja, nuk e di. Sepse ata janë prezant në votim. Sepse ata janë dhe më të zëdhshëm në votime, ndërkohë që ne nuk e dim demografi, nuk e dim me siguri demografinë e pjesëmarrjes në votime. Ndaj kompania ka bërë mirë ke 4000 që përqindja e moshave të thyra është pak sa më e madhe se sa përqindja reale e tyre në popullsinë e vendit. Nëse ka respektuar këtë edhe ke ky kampioni me 1000 veta, në një farë mënyrë i është afruar sjelljes elektorale. Jam dakord. Po, megjithatë që ose kemi në linjë dhe kemi në linjë. Akoma se kemi në linjë. Dakord, ka probleme edhe në Londër. Gjithsesi po do tentojmë të ta kemi në linjë. Hoxha, duke u marr nga sondazhi i parë, para se të kalojmë tek dhënat e këtij sondazhi. Krahasuar me atë që në Shqipëri është konsideruar pak më i saktë se të tjerët, zakonisht i Ora News. Ma që bën përshtypje një dhën. Qofse tek sondazhi i Zotit Pici, pra i Flame 3 Advisors, ishte pak nesia ndaj qeverisë apo nevoja për ndryshim rreth 60%, 63%, tek ai Ora News ishte rreth diku tek 85%. Ndërkohë që mbështetja për Ramën këtu ishte 48% e Ora News, pra 85% kërkonin ndryshimin dhe 48% kërkonin vazhdimësi. Ora? Po, tek Ora. Ndërsa, po, si, po. Jo, mbështetja për Partinë Socialiste tek sondazhi i Noto Sondazhi. Po. Ishte 24 deri në 48%. Po, pra. Ndërkohë që 85% kërkonin ndryshimin. Mesi intervalit është 46%. Ndërkohë nuk e kujtoj këtë shifër. 85% ishin për po, ishin për ndryshimin. Ajo çfarë mbori përshtypje është ndryshimin e qeverisjes, po e ndryshimin e qeverisë domosdoshmërisht. Nuk e kujtoj këtë shifër. Do ta verifikoj. Zoti Pici, jemi lidhur? Po, jemi lidhur. Ka lidhje për ju zoti. Falni sepse ka pasur shumë probleme interneti sot në këtë zonë, kështu që po ndodhi prapë thjesht durim. Ska gjë. E rëndësishme është mos shtimin dikanistin bën atë që mundet. E rëndësishme është mos keni virus afër. Në Londër, në Londër. Kjo është tjetër. Hoxha ka pyetje për shpërndarjen e kampionëve. Shpërndarja e kampionit ka qenë kombëtare në 12 prefekturat, e cila mbulon gjithë territorin e Shqipërisë. Kuptohet do të thënë që është një sample i cili nuk mund të përdoret dot për të kalkuluar pastaj numrin e deputetëve sipas zonave, por do të thënë ky është një sample i cili jep fotografinë kombëtare të preferencës politike. Po diskutuam këtu në studio zoti Pici që në me sa kujtoj në sondazhin e kaluar me 4000 intervista, unë vura re që numri të intervistuarve moshe thyer ishte diçka më shumë se përqindja që na rezulton e të njëjtit grup mosh nga instati dhe kjo më duk gjë e mirë. Në këtë sondazh me 1000 veta, mosha e thyer, le ta themi 65 e sipër, në çfarë përqindje qëndron në raport me strukturën demografike që ne e njohim nga Instituti i Statistikave. Ka më shumë moshë thyer, ka diçka më shumë moshë thyer apo më pak? Jo, qëndron absolutisht në të njëjtat vlera, do të thënë jo eksakte, sepse ne faktikisht kemi përdorur kuotat sipas përqindjes popullsisë, megjithatë të gjitha pjesët e popullsisë janë të përqind janë të përfaqësuara në një mënyrë që reflektojnë këtë, do të thënë këtë shpërndarje të fund të popullsisë. Kështu që nuk ka një ndryshim të madh, do të thënë thelbësor midis strukturës së samplit kaluar dhe këtij të kësaj radhe. Një pyetje kështu që është lidhur me atë mënyrën se si kryhet sondazhi. Domethënë, cilat janë situatat jetësore, në cilat gjenden të pyeturit? Ose vendet se ku gjenden ata? Gjenden në një kafe, bashkë me shoqërinë, gjenden në familje? Domethënë, duhet të kuptoj cila është situata më e rëndom cilën ju intervistoni këta të pyeturit. Nuk ka situata rëndom të specifike, në situata është familje.
dhe absolutisht jo përgjigje në grup. Qartë. Pra nuk pyeten në grup si rregull. Absolutisht jo. Dhe sa është baza e parë do të them për kryerjen e një sondazhi. Edhe sa është përqindja e këtyre që kanë refuzuar pjesëmarrjen në sondazhin ballë për ballë do të thosë. Nuk e kam parasysh tashti do të them, por nuk është më tepër se sa 10%. Qartë. Mund të jo japë të qifër pak më mrapën, të thënë lëshon, të thënë, po nëse ne faktikisht më bëshën një dhe numërin e personave të cilët nuk duan të përgjigjen. Pra refuzimet po. Ndaj një sondaj, jo refuzimet ndaj përgjigjeve të ndryshme të thënë të pyetjeve. Pra, pasaj numëri kontakteve dhe të thënë sa numëri i përgjigjeve në raport me kontaktet totale. Pra ju thoni që është 10% dhe... Jo më tepër se 10%. Unë mora pjesë në këtë debatin rreth sondazhit të kompanisë greke, dhe ata pretendonin që ishte një shifër shumë e lartë, 75% që refuzonin. A dhe ata kishin në shtëpi? Po, e kishin të... Jo, pjesën më të madhe, e kishin 2000, kishin kështu ata face to face, dhe më thonë, balë për balë. Edhe kishin dhe me telefona. Por ata tregonin se për kë po e bonin sondazhin. Pyetja për ju Pici është ju tregoni të pyetërve se për kë është sondazhi? Për televizionin flas. Në çfarë sensi për kë është sondazhi? Për televizionin, kush televizionin ka porositur? A jo absolutisht. E qartë. Edhe kjo është. Ju si prezantoheni? Si prezantoheni si kompani? Po, prezentohemi si një kompani dhe i kërkohet njerëzve do të thënë që a pranojnë apo jo do të thënë për të bërë një sondazh politik. Dhe do të thënë i prezantohet vetëm emri i kompanisë dhe jo porositësi. Shko, është një pandem kështu. Ku në të vërtet porositësi nuk është televizioni juaj. E qartë. Është një pandem e bazuar kjo e imja sipas cilës nëse numri i atyre që spërgjigjen është i lartë, atëherë do duhet imagjinuar që në popullsi ka një atmosferë kështu frike ose homologimi ose si thua konformimi me frymën e përgjithshme që ose me frikën e përgjithshme që imponohet nga qeveria. Ndërkohë që 1% si kjo është pak e çuditshme, do është pandemë ime, të duket e bazuar kjo pandemë ime apo jo? Pra, lidhja e përqindjes atyre që refuzojnë të marrin pjesë me frikën e përgjithshme mos humbin vendin e punës, mos merren vesh pikpamjet e tyre politike etj. Etj. Zotin Nazarko, çdo lloj hipoteze është e drejtë. Përgjigja ime do ishte e saktë në rastin se unë do dije se kush është ana tjetër për të cilën juve ju bën të jeni në dyshim. Po duke qenë se unë nuk e njoh kush është ana tjetër, nuk di se si ta krahasoj me atë që po them unë. Ju mund të keni shumë të drejtë, ju keni mundësinë për ta krahasuar më mirë se sa unë, por unë nuk di të jap një arsye për këtë gjë. Sëse nuk e njoh se kush është po, arsyeja e kundërt me këtë tonë. Okej, okay, është ftesë për arsye tim kjo. Domethënë, nëse ju shkoni të intervistoni, unë imagjinoj pa kështu pa asnjë lloj paragjykimi, dhe s'kam, domethënë jam i sigurt në këtë që në një atmosferë qeverisje si kjo jona që është 7 vjet, 8 vjet pushtet ku shteti është punëdhënësi kryesor, ku shteti ndikon shumë në jetën publike, në jetën mediatike, në jetën ekonomike gjithsej, unë imagjinoj që intervistimi për ballë krijon një lloj autocensure tek të pyeturit. Kështu që në këtë kuptim doja të besoja pandehja që numri përqindja atyre që refuzojnë të marrin pjesë sondazh është më e lartë. Dhe ajo që më rezultoi tek sondazhi kompanisë greke ishte përqindje shumë e lartë. Në këtë kuptim pse insistojnë këtë, sepse edhe prej tipologjisë atyre që refuzojnë të marrin pjesë merren të dhëna për preferencat elektorale apo jo. Kështu që kjo është, prandaj duhet që ta trajtohet me ju këtë, me që keni eksperiencë sondazhi. Unë nuk e di se jam shumë dakord, do të thonë shumë e drejtë në pyetja juaj. Unë nuk e di do të thonë se si e ka zhvilluar në terren kompania greke, besoj që është një kompani shumë serioze dhe shpresoj që partneri i tyre në Shqipëri të jetë serioz, sepse është afërmend që kompania greke nuk ka sjellë intervistuesit grek për të bërë intervistën në Shqipëri. Është një person nga kompania që vjen, bën dizajnin e research-it, e udhëheq, ndoshta mund të bëjë edhe funksionet tjera, analiza ose mund të bëjë një raport ose mund të bëjë komente mbi të, por është absolutisht e pamundur të thënë që dikush nga jashtë vit bëj intervistë në Shqipëri, kështu që varet vetëm se kush e ka bërë në Shqipëri filluar, pra do të thënë punën në terren.
Ndoshta kjo mund të jetë një nga arsyet pse ata mund të kenë një përqindje të tillë më të lartë të refuzimeve. Këtë nuk di ta them, nuk mund ta gjykoj dot, nuk. Po ju a bëjnë ndryshe pyetjen. Është deri jashtë parashikimeve ose hipotezave të mia. Se tu desha ta. Po. Zoti Pici, herës tjetër kur folëm ju thatë që keni përdorur në terren intervistues me përvojë dhe moshë të mesme, jo. Exact. Ju shprehet që nuk keni përdorur moshat e reja studentore për si intervistues. Absolutisht jo. Po këtë që nuk e kam bërë për 20 vjet në cilën kam punuar në Shqipëri në këtë profesion. Mund të jetë kjo për shkak një shkas apo edhe ju s'dini ta thoni se s'keni përdorur ndonjëherë të ri. Edhe, do të them kjo mund të jetë un besoj që kjo është një nga gjërat kryesore dhe për cilën un kam insistuar që gjithë stafi intervistues të jetë i përbërë nga persona të tillë për 20 vjet rresht. Dhe pra ja njerëz që 20 vite janë futur në shtëpiat e njerëzve për ju, për Instatin, për agjencitë tjera dhe kanë zanat të punën. Edhe një pyetje para se fillojnë me publikimin e pyetësorit dhe përgjigjeve. Në qoftë se kompania juaj do merrte 75% përgjigje negative që nuk pranojnë të marrin pjesë në sondazh, ju do e konsiderohet një sondazh serioz apo jo? Dhe më thënë, 70%, 75% refuzim për të përgjigjur. Ju çfarë do bëni? Në qoftë se jam për të bërë 1000 intervista, gjithsej, dhe këto 1000 intervista realizohen, atëherë sondazhi në vetvete është shumë serioz, sepse ka patur objektiv 1000 intervista, ka bërë 1000 intervista. Në qoftë se përqindja e refuzimit për të intervistuar është shumë e lartë, kjo ka të bëjë, do të them, me reagimin e popullsisë. Por nuk ka të bëjë me seriozitetin e sondazhit. Ah, oh, qartë. Kjo është një nga gjërat, do të them, prandaj nuk do të dua që të kuptohemi. Në qoftë se un them që neve kemi një përqindje të ulët të refuzimeve, kjo nuk do të thotë që ai që ka një përqindje të lartë të refuzimeve është sondazhi i serioz. Absolutisht. Bile mund të jetë edhe shumë serioz, bile, por do të thënë në mënyrën e tij, sepse realisht do të thënë ata mund të jenë prezantuar në një mënyrë të tillë që njerëzve ju ka krijuar një lloj ekuivoku, por kjo nuk do të thotë që nuk kanë qenë serioz. Kalojmë tek tabela e parë. Pyetja e parë është: cilat janë arsyet për të cilat Shqipëria konsiderohet një vend i prapambetur në ditët e sotme? Unë e konsideroj Shqipërinë një vend të prapambetur 7.6%. E konsideroj Shqipërinë një vend të prapambetur 7.6%. Jo, a sekondë ta, nuk e konsideroj Shqipërinë si një vend të prapambetur. 7.6%, po. Keq menaxhimi i qeverisë aktuale të udhëhecur nga Edi Rama 51%. Historia e Shqipërisë, arsyeja 19.4%. Të mos jesh fakti që nuk është pjesë e Bashkimit Evropian 21.3%. Tjetër specifiko 7%. 0.7%. 0.7%? Po, 0.7%. Po. Kushtë kanë? Po. Sa e një pare juaj? Më lejtë të bëjë një sjarim më përpara, dhe thënë, kjo për të evituar në një keq kuptim që mund të dalit, dhe thënë, nga kjo pyetje. Kushtë e lexonë këtë pyetje? Kushtë, dhe thënë, për herë të parë, për një herë ka sensacionin që kjo pyetje nuk është ekuilibruar. Pra, është një anshme. Në fakt, në dukja ashtu është. Exact. Kë ka një arsye, do të thënë, po, është e vërtet, ka një sens të një anshëm. Përgjithisht, do të thënë, nisemi nga një shka tjetë, do të thënë, shumica sondazhëve që bëhen në Shqipëri dhe në gjithë botën, ka një problem që njerëzit në një farë mase përgjigjen në një mënyrë automatike disa pyetjeve specifike. Një nga të pyetje specifike është si mendoni ju në cilin drejtim është duke ecur Shqipëria në rastin tonë, drejtim të mirë apo drejtim të keq, ose sa të kënaqur jeni ju pa me drejtimin ose me gjendjen në Shqipëri. Është normale në çdo lloj vendi të botës që njerëzit në përgjithësi përgjigjen në një sens të kundërt me atë që është qeverisja aktuale në vend. Është normal, dikush realisht sepse ka disa arsye objektive, dikush sepse ka disa arsye subjektive, dikush se ka pritshmëri të tjera dhe kështu me radhë. Dhe e gjitha kjo më vonë krijon debate sepse kur pyetën njerëzit në mënyrë më specifike për këtë do votoni ose pastaj më vonë kur bëhen sondazhet postelektorale duke patur rezultatin në dorë, del që njerëzit faktikisht mund të kenë votuar edhe në një mënyrë të ndryshme nga si janë përgjigjur pyetjeve të tilla. Dhe kjo ka qenë dhe arsyeja që neve herën e parë nuk e kemi publikuar
rezultatin se për këtë do votoni. Dhe ne kemi menduar ta bëjmë. Duhet të sqarojmë për shikuesit, kësaj radhe e kemi rezultatin se për cilën parti do votojmë. Do të them pak durim dhe do arrijmë gjithë bashkë atje. Atë ne kemi bërë pyetje në mënyrë të kundër. Kemi thënë, po sikur neve ti pyesim njerëz do të thonë që Shqipëria është në drejtim të keq. Atë ata që do kundërshtojnë, që është në herë të parë, janë realisht ata që mbështesin fuqimisht drejtimin që është duke i dhënë qeverisja aktuale vendit. Pra janë ata do të thënë të cilët janë shumë të kënaqur dhe ata që me të vërtetë e mbështesin punën e qeverisë. Të cilët në rastin konkret janë 7.6%. 7.6%. Pra kjo është baza do të thënë e fortë, pa kështjellët do të thënë ku mbështetet qeveria aktuale sot. Me ata do të thënë që në mënyrë inekuivokabër dhe në mënyrë të vendosur thonë që ky është drejtimi që duhet të ketë Shqipëria dhe nuk asnjë tjetër. Vetëm 51% bëhen fajtor Edi Ramën. Po, 51% thonë që është qeveria ajo që faktikisht bën të mundur që Shqipëria të thënë të jetë prapambetur në ditët e sotme. 19.4%, po. Është 19.4, që do të thotë që kemi rreth 20% të popullsisë të Shqipërisë të thënë e cila e konsideron fatalitet. Pra, po. Kushdo që të jenë zgjedhjet, rezultati zgjedhjeve, kush është qeveria ose etj. etj. Këta thonë do të thënë që kjo është një fatalitet, është do të thënë historia e Shqipërisë nuk mund të ndryshohet, pra do të thënë në konfirmim të asaj shprehjes popullore që nuk bëhet. Edhe të mos jesh pjesë e Bashkimit Evropian, pra fakti që nuk kemi pjesë e BE-s është 21.3%. Eksakt. Do të shoqëta bëj këtë sqarim që të evitojë diskutimet më vonshme. Po, pyetja nuk është e paanshme, është e njëanshme për të kuptuar se kush është ana tjetër. Po. Po nuk thotë, çka, për analizën time të kësaj, kjo nuk thotë asgjë përveç se përgjigje dytë nuk thot asgjë për tjerët. Do të thonë që Shqipëria është i vendi para mbetur në këtë ndim dhe që nuk është vetëm faji kësaj qeverie, kjo dihet. Sepse këtë e pranon edhe Edi Rama që Shqipëria është vendi para mbetur. Por nuk e mban përgjigjen ai për të. Ndërkohë që të jetë një vend para mbetur. Ka një histori mbrapa, po. Dhe për shembull, kjo që thotë historia e Shqipërisë është pjesërisht e vërtetë. Kjo e Bashkimit Evropian është pjesërisht e vërtetë. Vërtet. Ëh, dhe njerëz që mendojnë që nuk është vendi i parametrave, dhe kjo është pjesërisht e vërtetë, sepse ata në konceptin e tyre, në botëkuptimin e tyre, në atë që mënyrën si e njohin botën, nuk e quajnë Shqipërinë një vend parametrave. Pra, mendoj që kjo përveç se përgjigjes së dytë, të tjerat i ka të paqarta, nuk na jep asgjë. Dhe përgjigje e dytë thotë që është faji Edi Ramës dhe pastaj këta të tjerët në sintim janë me Edi Ramën apo kundër Edi Ramës. Kurse unë do thoja që ndoshta kjo pyetje prandaj dhe fillon të humbet vlerat sepse ka këtë përgjigje e dytë që jep kampionit dy mundësi. Një mundësi apolitike dhe janë përgjigje e pare, trete, katër dhe pesë opcione dhe një mundësi të thekur politike. Mua më duke shumë e përzirë kjo, doan, një mundësi përgjigje politike militante kundra qeverisë me katër përgjigje të tjera që janë më gjerë, janë sociale, gjëra për këdo. Po, faktore sociale, ekonomike. Po që se përgjigje opcionale dy, do t'ishte keq qeverisja 30 vjeçare, për shembull, ose pse do vetëm 30 vjeçare. Atë do njerëzit do thonë do vinin në balans historia, qeverisja gjatë gjithë viteve të tranzicionit, apo fakti që si jemi pjesë e Bashkimit Evropian, apo fakti edhe që si jemi vend i prapambetur, sepse jemi një vend me të ardhur mesatarë dhe të larta. Pra këtu mund të merrnim një qendrim jo politik, por racional. Kjo përzierje nuk më ngjit zoti Pici. Kurse unë kisha një diskutim fal zoti Pici, që unë mendoj si që tha dhe ai që ajo që ishte e rëndësishme është pyetja e parë, kërkon të njihet, edhe e tha shumë mirë domethënë që pjesa e parë që thot nuk është e tillë, është pikërisht kështjella militantët të cilët përbëjnë bërthamën. Unë mendoj që ka dashur të bëj atë fragmentarizimin e shoqërisë dhe në çfarë pozicione të para nga jashtë e shikon. Domethënë militantizmi antiqeveritar del qartë. Po. Ndërsa pjesa tjetër s'mund të thuash dot që është patjetër jo, no, apo kundër një gjë parë, po. Keni drejt. Është një gjë. Kalojmë tek konsideroj për mbet mund të jetë një gjë që ka ardhur nga zonat rurale në zona urbane. Edhe unë nuk edhe unë nuk do të quaj Shqipërinë të prapambetur të drejtë. Kalojmë tek tabela e dytë. Çfarë mendoni se është më e rëndësishme të ndodhë për ta rikthyer Shqipërinë në rrugën e duhur?
korrupsioni qeveritar duhet të eliminohet. Tabela është në ekran, po. Është shumë e rëndësishme 66%, është më pak rëndësishme 18.7%, as rëndësishme, as e parëndësishme 14.7%, e parëndësishme 0.4%, as pak rëndësishme 0.3%. 0.2%. Unë kam 0.3%. Unë do bëja cross-cutting analizën këtu. Kjo është një mënyrë tjetër për ta perifrazuar faktin, do të thënë që sa mendoni ju që zonë qeverisë aktuale është e korruptuar, me që korrupsioni është një nga problemet më të mëdha që i del në çdo lloj kronike dhe në çdo lloj diskutimi dhe debati, do të thënë si qeveritar ashtu dhe kësaj pyetje ju mendoni si i përgjigjet 66%? Eksakt. I jetu që janë përgjigjur. Po, pra 66% mendojnë se është e korruptuar. Mendojnë do të thënë që korrupt. Po. Kush ka pyetje? Unë mendoj që është orientuese ajo. Orientuese do kjo. Sepse korrupsioni është nuk është vetëm qeveritar. Opozita është apo? Jo, nuk është vetëm qeveritar. Ka gjyqtar, ka institucione të tjera që janë të korruptuara. Pra, korrupsioni s'është vetëm qeveritar, korrupsioni qeveritar është orientuar që ky është korrupsioni qeveritar, është fajtori për këtë, 66% njerëz thonë korrupsioni qeveritar. Po është korrupsioni një punonjësi në një mjeku. Pra, korrupsioni qeveritar është i asaj tirës, nëse është korrupsion qeveritar. Korrupsioni i gjyqtarëve, i prokurorëve, nuk është korrupsion qeveritar. Pra është orientuar si pyetje dhe habitem që 66% e njerëzve mendojnë që është korrupsioni qeveritar vetëm fajtori në këtë mes. Unë do të lexoja të gjitha përgjigjet e mundshme të kësaj pyetje, sepse këtu është pyetur për korrupsionin, është pyetur për emigracionin, është pyetur për plan ekonomik, është pyetur për arsimin, është pyetur për antarësimin në BE. Pra, janë dhënë disa përgjigje. Dhe mua më bën përshtypje kjo gjë, zoti Pici, që për ta rikthyer Shqipërinë në rrugën e duhur, votat më të shumta, 75%, i ka marrë antarësimi në Bashkimin Evropian. Në vend të dytë qëndron kthimi i të rive nga emigracioni. E kemi pyetje tjetër këtu. Por le të qëndrojmë këtu. Zoti Pici, unë të gjej një mos përputhje mes përgjigjesh këtu, që 75% thënë në shantër arsimi në Bashkimin Evropian, dhe pyetjes pararendse që diskutuam, pra që Shqipëria është një vend i prapambetur, është fakti që nuk është antare Bashkimit Evropian, që votojmë vetëm 21%. Pra arsye në mos zhvillimit të vendit e gjejnë 21% se së shantare Bashkimit Evropian, dhe arsyen me 75% për ta kthyer në Terezi vendin e gjen tek antarësimi në Bashkimin Evropian. Mos ka këtu ndonjë inkoherencë apo është normale në kampionin, në çdo kampion. Koherenca është, do të thënë, për mendimin tim do të thënë qëndron, sepse këto janë pyetje të cilat janë bërë në mënyrë të shkëputur. Pra do të thënë, është bërë një pyetje që është mbaruar me përgjigje dhe asaj pyetje dhe pastaj është bërë pyetje tjetër. Pra do të thënë, nuk është se janë vënë të gjitha pyetjet përpara ku mund të zgjidhte. Pra është inkoherencë që ndodh vetiu. Nuk e dëgjova, më thonë edhe një herë. Është inkoherencë për shkak ose ndodh vetiu nga shkëputja e pyetjeve, thonë ja. Eksakt. Do të thënë, unë nuk e shoh të thënë si një çka të tillë. Do të thënë, problemi është, do të thënë, mënyra se si duhet lexuar, do të thënë, një pyetje të tillë është e tillë, do të thënë që korrupsioni në qeverinë shqiptare perceptohet si shumë i lartë. Do të thënë, një nga mënyrat për ta eliminuar është pikërisht, do të thënë, antarësimi në Bashkimin Evropian, pra do të thënë, është një lloj siç ka qenë gjithmonë e zakonshëm, siç ka qenë gjithmonë normale, do të thënë, përgjigjet që jep opozicioni shqiptare, do të thënë, që i delegohet dikujt tjetër, do të thënë, për ta zgjidhur problemin. Kjo është bërë edhe një diçka jashtëzakonisht normale, do të thënë, në diskursin politik dhe social në Shqipëri, sepse për çdo lloj vendimi që do të marrë qeveria duhet të pyetur Komisionin e Venecës, ambasadori i këtij vendi ose i këtij vendi tjetër. Pra realisht në opozicionin shqiptar është krijuar ideja që janë të huaj ata që mund ta zgjidhin problemin më mirë se sa mund ta zgjidhin vetë shqiptarët. Pra këto, dhe kjo është ashtu, do të them pse kemi një përgjigje shumë plan ku ka pyetjet bëhet në mënyrë direkte. Pra ju mendoni se mund të jetë Bashkimi Evropian ai që mund të zgjidhë këtë problem dhe njerëzit zakonisht përgjigjen që po, është më e mundur një çka e tillë se sa mund të bëhet sepse eksperiencat që kanë lidhur do të lidhin edhe fundit kanë treguar do të thënë një pështim në luftën ndaj korrupsionit që ka qenë një çka do të thënë konstante
në politikën shqiptare. Do, si pas interpretimi, është koherente. Qeveria e ka faj, ajo se ndrejt dot, në ndrejt Bashkimin Evropian. Kalon tek tabela tjetër. Se zgjidhet të gjitha problemeve këta. Nazako dhe Nesha shkoj që të angazhohen tek për pyetjet politike. Jo, jo, doja që të pyesja për këtë, prapë insistoj tek teknika të intervistuarit. Dhe më thënë, a i intervistuesi ka për para një tablet, apo jo? Dhe aty janë... E ka intervistuesi, jo intervistuari. Okej, pa intervistuesi ka një tablet, apo jo? Dhe këtu se cila prej pyetjeve, që janë me të zez, dhe përgjigjeve janë të listuara në të njëjtin rend siç janë këtu apo jo. Apo këtu janë sipas rendit të rëndësisë. Dhe ai intervistuari bën me rreth atë përgjigjen që duket më saktë apo jo. Jo, ai pyetet, ai e thot me gojë dhe intervistuesi është ai që shënon në tablet. E kuptoj. Po ama rendi është ky. Rendi i pyetjeve që janë me bold apo jo, dhe edhe i përgjigjeve është ky. Pra i thuhet cilat janë arsye për cilat Shqipëria konsiderohet një vend i prapambetur? Pastaj çfarë mendoni se është rëndësishme të kthehet Shqipëria? Pra në këtë rend janë bërë pyetje apo jo? Po po. Eksakt, sepse janë pyetje, do të thonë që janë pyetje simetrike. Atëherë kalojmë tek tabela e tretë. Janë simetrike, po janë koherente në një, domethënë në një po themi në një përpjekje për të induktuar negativitet tek. Jo, zotin Nazareko. Sepse në shkencën e intervistimit ka një diçka që nuk mund ta fillosh dot nga përgjigje negative, por shkruaj ke përgjigje pozitive. Pra, edhe. Po shkoj. Jo, do të thonë një sekond, vetëm t'ia sqaroj, do të thonë. Po. Në pyetjen, por më për shembull pyetën, do të thonë, çfarë mendoni se shkencë e korrupsionit qeveritar duhet të eliminohet? Nuk mund ta fillosh dot përgjigjen mbaj ti tjetër, pa duke lexuar përgjigjen, duke filluar totali, as pak e rëndësishme, pa rëndësishme, por për të mbaruar është shumë e rëndësishme. Kjo nuk ndo, nuk lejohet dhe nuk mund të bëhet, nuk është logjike. Shikoj. Dhe për këtë arsye fillon të shumë e rëndësishme, pra sa mendon ti që është e rëndësishme, por të shkuar ke nuk është as pak e rëndësishme. Që kjo është diçka shumë logjike dhe jo, po them këtu nuk ka ekvivok. Po thjeshtoj këtë, domethënë këtë qart idenë time. Nëse i bëhen një sër pyetje, të renditura sipas kësaj domethënie, dhe pyetja e parë ka brenda fjalën vendi prapambetur, dakord? Dakord. E pyetja e dytë ta rikthejmë rrugën e dur. Pyetja e tretë, çfarë është më rëndësishme ta rikthejmë? Pra janë që të gjitha pyetjet, domethënë që në mënyrë afirmative kanë bën fakte krye që këtu janë negative gjërat. Janë negative gjëra, pra ka një moment induksioni negativ tek pyetori që këtu janë gjërat. Sigurisht unë besoj atë që edhe sikur të mos ti pyesni ti njerëz, unë besoj që fryma e përgjithshme mbi 50%, ndoshta edhe 60% mund të jetë që situata është e keqe, që vendi është i prapambetur, që korrupsioni është shumë i madh, nuk kam diskutim. Kalojmë tek por e shoh është intervistimi, këtë lloj intervistimi, këtë lloj renditje të pyetjeve, më duket që është një instrument i ri. Është tema, çfarë mendoni që Shqipërinë duhet dorë për të asaj Shqipërinë rrugën e dur, është që kur vjen mua dhe unë jam votu si PS-së, ti më thua operacion, do të them është në rrugën e durë, pse duhet? Jo, po thash, shikoni, mora një lexim që unë që ti përgjigjem kësaj, duhet të jem kundër i pakënaqshëm me qeverinë si parim, për të përgjigjur. Jo, unë mora si total. Shikoni, mora si lexim integral, thash, që të gjithë pyetjet, nga e para deri te fund, nga ajo te Z-ja, kanë flas për pyetjen kryesore, pastaj edhe ato janë. Kan induksion brenda. Pyetja kryesore dhe titulli i sondazhit, po themi tema e sondazhit, është çfarë mendoni se është më e rëndësishme të ndodhë për ta drejtuar Shqipërinë në rrugën e durr. Unë që jam mendoj që Shqipëria është në rrugën e durr dhe Edi Rama duhet marrë mandat tret, unë nuk e përgjigjem fare të sondazhit. Se e kuptoj që në fillim që ky është sondazh, të mos mbasim kohë me tabela me kohë për vit. Mund të bëj një sqarim, do të thënë zotit Nazar, më fal, zotja Bilekaj. Tek pyetja në fillim fare që si e konsideroni Shqipërinë do të thënë një vend të prapambetur në ditën e sotme, ka një rallting aty që ata persona do të thënë që e konsiderojnë Shqipërinë si një vend jo të prapambetur, nuk i përgjigjen pyetjeve që vijnë mbrapa. Kemi kaluar vetëm dy tabela dhe kemi shumë. Pastaj diskutojmë tek po. Po edhe një sqer. Okej, vazhdoni. Jo, vazhdoni do të thënë se pastaj nëse kanë nevojë për sqarime bëjmë edhe më tepër. Tabela e tretë. Çfarë mendoni se është e rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e durr? Sjellja në shtëpi e të rinjve që u larguan nga Shqipëria në kërkim të mundësive të ndalimit të largimit të rinjve. Është
shumë rëndësishme 72.4%, është më pak rëndësishme 25.1%, asë rëndësishme, asë parëndësishme 1.7%, e parëndësishme 0.5%, asë pak rëndësishme 0.3%. Kalojmë këtë tabela 4. Tabela 4. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për ta rikthyer Shqipërinë në rrugën e durë në një plan ekonomik i cili do të përqendrohet në ulin e papunësisë? Është shumë e rëndësishme 66.6%. Është më pak rëndësishme 16.1%, as rëndësishme dhe as e pa rëndësishme 17.3%. Kalojmë tek jemi okay po. Doni të më lëni këtu ka pyetje? Ti shkem dhe tyre treja se është e njëta pyetje. Atëherë të rrëthyer në 7 arsye. Pesa. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e durë? Një plan ekonomik i cili do të përqendrohet në kostën e jetesës është shumë rëndësishme 71.5%. Është më pak rëndësishme 28.1%, as e rëndësishme as e parëndësishme 0.3% e parëndësishme 0.1%. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e durë? Një plan arsimor është shumë e rëndësishme 49.8%. Është më pak e rëndësishme 23.7%. As e rëndësishme, as e parëndësishme 25.3% e parëndësishme 0.9%. As pak e rëndësishme 0.3%. Tjetra. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e durë? Andarësimi në Bashkimin Evropian. Është shumë e rëndësishme 75.3%. Është më pak rëndësishme 23.8%. As e rëndësishme, as e parëndësishme 0.5%, e parëndësishme 0.3%, as pak e rëndësishme 0.1%. Komentojmë këtu. Unë them që pra e gjithë pyetja janë dhënë 7 rrugëzgjidhje. Pyetja është një, si ta kthejmë Shqipërinë në rrugën e duhur? Dhe intervistuesi ka dhënë 7 opsione të intervistuarve. Por jo mohuse. Ai ka votuar, i është përgjigjur të 7 opsioneve. Dhe këtu ne shohim vetëm diferencën në pëlqyeshmërinë e njërit opsion përkundër tjetrit. Dhe siç e thash dhe më parë që zgjidhja duket më oportune, më e përshtatshme ose më përfshirëse, më bindëse për shumicën e ndërmuesve shqiptarëve, 75% sipas këtij sondazhi, është antarësimi në Bashkimin Evropian, që pasohet në mënyrë shumë të afërt me dy zgjidhjet e tjera, që është njëri një plan ekonomik që përqendrohet tek kosto jetesës, tjetëri tek, që më duke sedimental më shumë, rikthimi të rive, po ndoshta po ndjehet mungesa e moshave të reja, pra është dhe një koncept ekonomik, jo vetëm social dhe prindëror në të rast, dhe njëkohësisht edhe tek një plan ekonomik që përqendrohet tek ulja e papunësisë. Pra kemi Bashkimin Evropian dhe ekonomia në plan të parë. Këto janë dy zgjidhjet më themelore. Pra po ti përmbledhim plan ekonomik që ve kostën e jetesës apo papunësinë, atë ajo është ekonomia, okay? Antarësimi në Bashkimin Evropian, ekonomia dhe në vendin e tretë është antikorrupsioni. Është antikorrupsioni. Këto janë tre elementët. Arsimi duket i katërt në radhë. Investimi në arsim duket i katërt. Pra kemi Bashkimin Evropian, ekonomin, antikorrupsionin dhe në fund fare është dhe arsimi i cili ka 50% gjithsesi të konsensusit si shumë i rëndësishëm. Natyrisht nëse do fusim në lojë edhe atë pjesën që thotë është disi rëndësishëm, këtu ngushtohen diferencat mes këtyre katër faktorëve. Nuk është se zgjerohen, ngushtohen më tek. Holja, kalojmë tek sondazhi që ka. Po të marrim ato të thekurit tek tabela që ka. Kjo është radha që vëreun këtu. Tani jemi me emra konkret, ka të bëjë me Ramën, pastaj me Bashën. Pyetja e tretë që është interesante, çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për ta rikthyer Shqipërinë në rrugën e duhur? Rama nuk duhet të zihet për një mandat të tretë. Është shumë rëndësishme 45% që Rama të mos zgjidhet. Është më pak rëndësishme 19%. As e rëndësishme, as e parëndësishme është 8.9%. E parëndësishme 18.1%.
as pak e rëndësishme 17%. Si komentohen këto këtë tabelë? Nazarko. Do prisje që në përputhje me frymën e përgjithshme anti-qeveritare, ishte më shumë, se 50%. Se 25%. Shumë se 50%, se ky është një popull me gjithë respektin që të ne i përkasim, është e popull që identifikohen qeverisë me liderin. Aq më tepër që është një lider që 8 vjet ka dominuar i pa kontrastuar në pushtet, që në këto fatkesit natyrore që na kanë gjetur është faqur si dielli, shiu, pengusi tërmeteve, ndërtuesi shpive, dhe ai që ndalon të pandemin e tjera. Kështu që në këtë kuptim, do prisje me shumë kështu. Po, ai ka qenë objekti kryesor i sulmeve të bërë. 56% është, 25% është shumë e rëndësishme, 19% është më pak e rëndësishme. Prap, këto bashkohet. Prap, dalin në vetë. Do 56%. E di, po nuk është aq kategori. Do prisje, unë do prisje kategoricitet më shumë në këtë përgjigje. Këtu desha me Nazarkun dakord, sepse nga pyetja më e parë që pam, që arsyet pse vendi është në rrugë të mbrapsht, dhe thot keq menaxhimi i qeverisës aktuale të hequr nga Edi Rama, jam 51%. Tash këta 51% që të paktën do të ishin 51 kundër, a? Ose ata që mendojnë korrupsion në qeveritar. Unë druaj që kjo pyetje sulmi direkt je kundra Edi Ramës, thyet, sepse ka dhe një opcion, jo, nuk është dhe kaq e rëndësishme, sepse nuk është faj vetëm Edi Ramës, mund të jetë një gjë tjetër. Pra fillon dhe punon arsyeja këtu dhe zbutet ky militantizmi. Po, edhe unë do të prisha më të lartë, them drejtë. A bile kaj? Po edhe unë, sepse kur thuhet 66% jemi që duhet të zhduket korrupsioni qeveritar, si do zhduket korrupsioni qeveritar? Qase korrupsioni është qeveritar, ti do kryeministrin aty. Është rëndësishme të ikë kryeministri një herë, pastaj. Po gjithsesi nga këta 66%, 10% mund të mendojnë që nuk është vetëm Rama problemi i korrupsionit, janë edhe të tjerë. Se është interpretimi i këtij Spartani. Sepse Rama e thot, unë jam i mirë këta poshtë. Unë mendoj që shifrat përputhen afërsisht, këtu ka interpretime për arsye sepse si e tha dhe Qimi, ka shumë të tjerë që mund mos bien dakord që është i vetmi, pavarësisht se ai e ka personalizuar politikën e jashtme, jam dakord me të jashtme edhe të brendshme. Po është me Nazarkun e gjitha. Por duhet mendojmë edhe një gjë që në fakt kjo qeverisje ka dhe një atu plus, domethënë ka qenë një qeverisje në bazë të një propagande shumë të madhe. Kalojmë tek këtë tabelë tjetër që është rëndësishme. Ka krijuar dhe ka shumë shtresa shoqërore, të cilët nuk fillojnë të arsyetojnë në këtë mënyrë. Janë dhe shumë më sipërfaqësor duke marr, sepse kështu ruajnë edhe regjimet. Jo të gjitha dalin në bazë të konkluzioneve logjike që bëjmë neve se çfarë është mirë ose çfarë është keq. Shikohen edhe shkojmë tek publiciteti, kalojmë tek tabela 9 që ka të bëjë me këtë pyetje, po emri i Ramës ndrohet me Luzim Bashën. Tabela 9. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e duhur? Basha duhet të zihet kryeministër, është shumë rëndësishme 47%. Është më pak rëndësishme 12.9%. As e rëndësishme dhe as e pa rëndësishme 10%, e pa rëndësishme 19.2%, as pak rëndësishme 10.6%. Pra, Abilekën, do më thënë, 25% dhe shikojnë shumë të rëndësishme largimin e Ramës, 27% dhe shikojnë Armin Bashë. 25% që mendoj duhet i ki Rama, 20% mund mendojnë që duhet i Bashë. E kupton sepse jo më shumë se sa ata që mendojnë duhet i ki Rama, do të mendojnë duhet i vi Basha, se s'mund të rri Rama dhe të vi Basha. Kështu që edhe këtu shohin një lloj kontradikte të vogël, por mendoj që prap në pas gjithë këtyre shifrave që kishim, pak nejsi, prap besimi i për Bashën është në shifrat të ulta mendoj. Gjithatë këtu ka vetëm se do kemi një gjë parasysh. Ne po ju prezantohemi edhe qytetarëve dhe të anketuarve me dy emra për kryeministër, se në fakt dy janë deri sot. Rama dhe Basha. Dhe ajo përqindje që e kërkon në shpëtimin e Shqipërisë me largimin e Ramës, pak a shumë e shikon me ardhmën e Bashës. Nuk ka se alternativë tjetër. Tu kemi pyetjen, Rama duhet të ketë mandat 3 që mungon. Se kjo është pyetja e vetëm tiki Rama. Mos ketë mandat 3, ketë Basha. Është tjetër, dieta. Jo. Kush? Është pyetja këtu te këto, si kemi Rama nuk duhet të ketë mandat 3, Basha duhet të zgjidhet kryeministër. Rama duhet të marrë mandat 3, ka një zgjidhje alternativ. Është 18 ta që bëm. Ka një rrjedh logjike Ali Abdelike. Ka një rrjedh logjike të tillë. Në sondazhin me 4000 intervista ishte e qartë drejtimi i Shqipërisë nuk ishte në të duhurin.
shumica dërmuese e atij kampioni. Dhe atëherë, dhe kjo konfirmohet edhe nga sondazhet e tjera që Shqipëria nuk është në zgjedhjen e dur. Atëherë, vjen kjo pyetje me 7 plus 2 zgjidhje, vjen në të njëjtin sens. Shqipëria nuk qen ka në drejtimin e dur. Atëherë djem zgjidhje. Çfarë mendon elektorati për zgjidhje? Mendon se vetëm qeverisë Mirama. Dhe janë dhënë 7 zgjidhje politikash dhe 2 zgjidhje Se jo mandati tretë i Ramës, pse përjashtohet? Kemi një tabelë. Ti thua që kemi një tabelë përmbledhëse të pyetësorit që kemi bërë deri tani. Pastaj shkojmë në publicitet dhe rikthehemi për vlerësimin ndaj Edi Ramës, Luzim Bashës, sa ka ndikuar Covid dhe si do marrin partit PD, LSI dhe PS nëse votojnë. Ah, që ka përmbledhur. Te tabela 10 po, janë sipas atë. Çfarë mendoni se është më rëndësishme të ndodhë për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e duhur? Antarësimi në Bashkimin Evropian shumë e rëndësishme është 75.3%. Është më pak rëndësishme 23.8, as rëndësishme as e parëndësishme 0.5, e parëndësishme 0.3, as pak rëndësishme 0.1. Sjella në shtëpi e të rinjve që u larguan nga Shqipëria në kërkim të mundësive dhe ndalimi largimit të rinjve. Është shumë e rëndësishme 72.4%. Është më pak rëndësishme 25.1, as e rëndësishme, as e parëndësishme 1.7, e parëndësishme 0.5, as pak rëndësishme 0.3. Një plan ekonomik i cili do të përqendrohet në kostot e jetesës. Është shumë rëndësishme 71.5, është më pak rëndësishme 28.1, as e rëndësishme, as e parëndësishme 0.3, e parëndësishme 0.1. Një plan ekonomik i cili do të përqendrohet në uljen e papunësisë. Shumë rëndësishme 66.6%. Është më pak rëndësishme 16.1%. As e rëndësishme, as e parëndësishme 17.2%. Korrupsioni qeveritar duhet të eliminohet. Shumë e rëndësishme është 66%. Është më pak rëndësishme 18.7%, as e rëndësishme, as e parëndësishme 14.7%, e parëndësishme 0.4%, as pak rëndësishme 0.3%. Një plan arsimor, shumë e rëndësishme 49.8%. Është më pak rëndësishme 23.7%, as e rëndësishme, as e parëndësishme 25.3%, e parëndësishme 0.9%, as pak rëndësishme 0.3%. Basha duhet të zihet kryeministër. Është shumë e rëndësishme 47%. Është më pak rëndësishme 12.9%, as e rëndësishme, as e parëndësishme 10.3, e parëndësishme 19.2%. As pak rëndësishme 10.6%. Rama nuk duhet të zihet për një mandat të tretë. Është shumë rëndësishme 45%. Është më pak rëndësishme 19%, as rëndësishme, as e parëndësishme 8.9%, e parëndësishme 18.1%, as pak rëndësishme 17%. Kjo është tabela përmbledhëse deri tani. Do të kemi një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi me këto pyetje. Si do ta vlerësoni punën që po bëhet nga Edi Rama si kryeminist i Shqipërisë? Pyetja tjetër do të jetë, pas 2 mandatash në detyrë, a mendoni se është koha të zëvendësoni Edi Ramën si kryeministër? Pyetja tjetër, siç e dini, shpërthimi i COVID-19, një krizë shëndetësore dhe një krizë ekonomike, cila mendoni se është një sfidë më e vështirë për Shqipërinë? Pyetja tjetër, cila nga pohimet e më poshtme është më afër pikpamjeve tuaja? Pyetja më e rëndësishme, zgjedhjet parlamentare që pritet të mbahen në prill 2021, sa ka të ngjarë që ju të votojë në këto zgjedhje? Kjo është për pjesëmarrjen. Pyetja, a jeni dakord që zgjedhjet e arshme janë kritike për të arshmen e Shqipërisë? Është standard. Nëse zgjedhjet parlamentare do të mbaheshin sot, për cilin parti do të votoni? Kjo është pyetja që s'e kemi pas në sondazhin e parë. Do të kemi një publicitet dhe rikthehemi për këto pyetje.
Jemi kthyer në studio në pjesën e dytë, në pyetjet më interesante të sondazhit të dytë të Flame 3 Advisors me drejtor Adlej Picin. Pyetja e radhës. Si do ta vlerësoni punën që po bëhet nga Edi Rama si kryeministër i Shqipërisë? Shkëlqyeshëm 14.6%, mirë 22.1%, as mirë as keq 10.5%, dobët 52.8%, nuk e di, refuzon 0.1%. Një gjë më bën përshtypje tek ky pyetësor. Keni shkëlqyeshëm dhe mirë, kurse dobët nuk e keni dobët ose shumë dobët, po flasim. I keni bashkuar? Jo, ne kemi dhënë aty do të thënë të dezintegruar. Kuptohet do të thënë që ne kemi zgjedhur do të thënë një gjuhë e cila është besojmë se është më e kuptueshme do të thënë për njerëzit. Do të thënë se nganjëherë nuancat fillojnë të ngatrohen me njëra tjetrën dhe njerëzit zgjedhin ato nuanca të cilat janë më afër qendrës, të cilat në sondazhet politike konsiderohen zero, pra do të thënë jo përgjigje. Ne kemi munduar që në zgjedhjen e fjalëve në Shqip, fakte njerëzit do të thënë të marrin një pozicion dhe kjo na ndihmoi edhe neve për të kuptuar më të vërtetë se kush është qëllimi i tyre. E qartë. Kalojmë të duket sikur janë jo, do të thënë, por në vetë janë simetrike. Kalojmë tek tabela tjetër, se pastaj ne lexojmë tabelat dhe do i komentojmë rezultatet. Hoxha, mos sepse po të pyesim për këtë tabelë, kalojmë shumë kohë. Jo, vetëm këtu për shkak të kjo pyetje e fundit që është dobët. Po. Pse s'është keq, për shkak se fjala dobët nuk është aq negativiste sa keq apo jo. Ne kemi ju keni rrit atë cilësuesin keq, as mirë as keq, më sipër kurse për shkallën më negative, po themi, qeverisë keni përdorur dobët. Mund të ishte keq edhe ajo. Se dobët është nuk është një lloj sa keq apo jo. Tani tek tabela e parë po e kontestoje pse ishte agresiv. Tani gjitha pyetjet brenda këtij pyetësore janë të zbutura. Jo, një sekondë, çfarë? Mos bëjmë lojra fjalësh tani kohë për. Jo, po të referohem ty? Jo, po më referohesh, është keq. Ne po flasim dëgjoj. Asmirë as keq. Asmirë as keq. Në fund është dobët. E kupton? Fjala dobët, ty nuk bën përshtypje, është më mirë dobët apo më mirë keq? Më mirë sjellë për qeveri. Si? Po asmirë as keq është për trut koherencës. Dobët do të thënë keq. Po pici, jo domosdoshmërisht. Po nuk e bën, nuk e influencon atë deri në keq. Unë kisha si pyetje për zotin Pici. Zoti Pici zakonisht përdoret shkalla me 5. Shumë mirë, mirë, as mirë as keq, keq, shumë keq. Po pra. Pse nuk e keni përdorur shkallën me 5, që është totalisht simetrike? Se saktë shkallë, po keni përdorur këtë shkallë me 4 që i ngjat më shumë një jargoni të përditshëm. Sepse realisht, siç e shpjegova më parë, nëse ne i japim shkallën e 5 njerëzve, shumica njerëzve tentojnë për të zgjedhur një pjesë e madhe njerëzve tentojnë për të zgjedhur opsionin e mesit, pra për që në vërtet nuk është përgjigje. Dhe ishte vendimi jon që mos të shkojmë këtë rreziku përpara, por ta eliminojmë fare për të parë do të thënë se kush është realisht pozicioni i njerëzve në raport me këtë pyetje. Në kë ka qenë arsye pse neve vendosëm që të bëjmë opsionet me 4? Do të thënë 2 të mira dhe 2 të këqija. A do të thotë bën që të eliminohet pastaj një numër shumë i madh intervistash. Okej. Okay. A do të thotë kjo që as mirë as keq në këtë shkallë është më afër dobët se sa më afër mirë? Dhe mendoj që po, do të thënë për disa njerëz, por disa njerëz të tjerë mund ta konsiderojnë edhe si një lloj. Si një çka? Përgjigje tisa është mirë, po jo ja, është shumë dakord. Pra do të thënë është një lloj pavendosmëri, do të thënë në krahun e të mirë. Do të thënë pra do të thënë ne kemi detyruar njëse që një marrë pra masë të marrë një qëndrim. Dhe por nuk mund të ishim vetëm me dy, ose mirë ose keq. Do të kesh arsye që kemi bërë të dy pyetje të tjera më zbutëse të cilat në një farë masë detyrojnë personi që marrë një shëndrim. Kalojmë tek një tjetër tabelë. Nëse po drejtë një lidhje mes dy pyetjeve, ka një përputhje shumë më të rezultatit të pyetjes së parë. Keq menaxhimi i qeverisë aktuale të udhëqur nga Edi Rama është fajtori që sjellin rrugën e dur dhe përgjigjes këtu që qeverisja e kryeministit Rama është e dobët. 52 me 51 janë dy përgjigje të dy pyetjeve larg njëra tjetrës, por që tregojnë një qëndrueshmëri në opinion të njerëzve. Tabela që ka të bëjë me mandatin tjetër. Pyetje. Pas dy mandatësh në detyrë,
A mendoni se është koha të zëvendësoni Edi Ramën si kryeministër? Jo, unë jam i kënaqur me mënyrën se e po drejton 20.7%. Na duhet një ndryshim në udhëheqje, por aktualisht nuk ka asnjë, 14%. Po, është koha për ndryshim, 65.2%, nuk e di refuzon 0.1%. Pra, ne shëngelin i paka shumë të kë sondajë i para, përse e për këtë atyre që është mendojt se është koha për ndryshim, ke 65%. 65% që është shumë e ndartë, dy kategorit e para flasin për pozicionin pro-qeveris, ose pak të zbutur, që ka edhe diskutimet tjera. 65% që është konstantë, dhe duke i shikuar në të gjitha diskutimet e më përparshme, varion nga 60 deri te 66%. Do më thënë që duket që janë pozicionet të cilat në mos është një vot kundër, është një vot e diskutushme me prire për të kaluar për gjetur një zgjidhje të re. Kalojmë tek tabela tjetër, ka të bëjë me COVID-19. Siç e dini, shpërthimi COVID-19, një krizë shëndetësore dhe një krizë ekonomike. Cila mendoni se është një sfidë më e vështirë për Shqipërinë? Kriza shëndetësore 17.1%, kriza ekonomike 23%. Të dyja në mënyrë të barabartë 58%. Nuk e di refuzon 1.9%. Bizotren ekonomia, këtu? Unë këtu kam një diskutim, do me thënë kjo të regon edhe mënyrën e konceptimit të gjërave nga shqiptarës, sepse në gjithë botës qështja e pandemisë është qështja kryesore. Qështja ekonomisë është në variacion të drejtimit të shtetit edhe gjitha funksionet të shoqërisë të mos vlerësosh pandeminë si gjën kryesore, këtu mendoj që ka një kontradit në... Jo në sondajë, se unë po thuaj sepse jam i knaqur nga shifrat dhe parashikimin e tyre, ka një vimësi që nga sondajë i parë në të dytin, duket dhe shumë e qartë, jo si sondajët dhe tjera që kemi parë, për mendimin tim kjo është nga sondajët më serios që kam parë, edhe mënyra i interpretimit është ajo që bënë daljen e atyre numrave eksakt, për qëndrimet e caktuarat të kategorive sociale në vëndin tonë, por mendoj që ka një gjë të paktën edhe në qofë se shpred nga sondajin në mënyrë të drejt, është diçka e papranushme. Gjithë bota çështjen e pandemisë në këtë kohë e ka vënë shumë më tepër edhe se ekonomia. Tabela tjetër. Cila nga pohimet e më poshtme është më afër pikpamjeve tuaja? Shqipëria ka nevojë për ndryshim dhe për një fillim të ri 60.6%. Shqipëria ka nevojë për vazhdimësi 29.6%. Nuk e di, refuzon 9.8%. Për vazhdimësia, kuptohet besoj Nazarko, lexohet si Rama. Ndryshimi lexohet si opozit. Që janë paga shumë 60.6% me 29.6%. Jo, tani të kjo shifra. Pa kënaqërit socialist që thonë e kjo Rama në lodhe, këtonë si kur të vidi kusht tjetër. Se egziston një teori si pas cilës... Pra, vazhdimësi, po. Si pas cilës socialistët, ka socialist pak naqër. Brënda leadershipit, jo, nuk shoqë ka përçarje, ka ndarë. Kurse në elektorat, me ndohet që ka socialist pak naqër, që identifikojnë me Ramën atë, po themi, faktin që nuk i ka ecur mirë në bizneset e tyre, në punësimin e tyre, dhe kështu që... Të 60% që është të shpjegueshëm që pse. Po edhe në leadership mos e diskutoj, çështja është presionit që vjen nga sipër, sepse këtu kemi një shtet unitar, edhe ai nuk i jep mundësi, po paknajësia është po aq e theksuar edhe në leadershipin e Partisë Socialiste, por nuk kanë kushtet për ta shprehur atë. Unë e shoh këtë pyetje me 60% në vet si një shenjë që ka reflektim edhe në elektoratin e majt. Po, po. Dhe ndoshta nuk kërkojnë ndryshimin e leadershipit, por kërkojnë ndryshimin e sjelljes së tij. Në një farë mënyrë nuk është se kanë humbur shpresën tek leadershipi i partisë së tyre, por që ka reflektim, ka kërkesë edhe brenda elektoratit të majtë është gjë pozitive. Po, po kjo pjesa kjo e dyta mendoj unë është pak më e paqartë. Domethënë Shqipëria ka nevojë për vazhdimësi. Me këtë përgjigjen unë jam i kënaqur në mënyrën se si po drejton Rama vendin, ka një diferencë që është ndjeshme. Disa janë ata që janë të kënaqur këtu janë 20%,
ndërsa këta që thonë ka nevojë për vazhdimësi janë 29.6, domethënë pothuajse 30%. Është pothuajse është 9% diferenca. Këta 9% nuk e kuptoj çfarë mendojnë, sepse këtu e kemi që ka nevojë për janë të vendosur që duhet të vazhdojë Rama. Po. Ndërsa këtu thonë që vetëm 20% thonë që Rama duhet të vazhdojë. Pra atëherë 9% që plus mund të jetë jam i kënaqur dhe me mënyrën e tij. Jam i kënaqur me mënyrën se po drejtohet. Me mënyrën e tij. 9% që mund të jetë socialist para. Të tjerët janë kundër. Ka një pyetje. Na duhet ndryshim në vëllai që thotë. Sa janë ata janë të kundër që thonë ne nuk kemi votë. 14% që thonë më të mirë se ky s'ka, mirë ishte ta ndroni, po s'ka. 9% që është këtë thotë Nazarko që ka të majë që duan vazhdimësi. Dhe ka brenda 29 që thuat. Kalojmë tek tabela tjetër. Zgjedhjet parlamentare pritet të mbahen në prill 2021. Sa të ngjarë ka që ju të votojnë në këtë zgjedhje? Ka shumë të ngjarë, mundësi 51.8%, ka të ngjarë mundësi 48.2%. Normal, me shifër e prafërt me pjesëmarrjen që ka pas gjithmonë në zgjedhje. Pyetje kam për zotin Pici këtu. Nuk është përgjigjur asnjë që jo nuk do votoj. Apo është eliminuar apo është eliminuar që në fillim. Ne nuk e marrim parasysh atë përgjigje, në të vërtetë ne mbyllim intervistën në rastin se një dikush përgjigjet që unë nuk do votoj, sepse realisht do të thonë neve nuk kemi duke bërë një voting intention, pra do të thonë një qëllimi për të votuar dhe kemi dhe qëllimi i këtij sondazhi është për të parë, do të thonë çfarë mendojnë njerëzit dhe si reagojnë njerëzit, do të thonë të cilët kanë vendosur ose janë akoma të pavendosur, do të thonë për të votuar. Ose ai që ka vendosur që nuk do votojë nuk na intereson. Dhe realisht do të thonë nuk intereson as partive vet. Që do thotë kjo pyetje është bërë nga fillimi i intervistës dhe ka kushtëzuar të gjithë përgjigjet e tjera apo është bërë në këtë moment? Kjo është rradhë. Janë eliminuar gjitha përgjigjet e tjera. Po, kjo është rradhë. Kjo është. Përgjigjet e dikujt që thotë nuk votoj, nuk merren në konsiderat edhe pse është përgjigjur te pyetja para rendit. Okej. Okej. A jeni dakord që zgjedhjet e arshme janë kritike për të ardhmen e Shqipërisë? Po, shumë dakord. Ta vëzhgoj më çik. Po. Nga sa është numri i këtyre që kanë thënë nuk votoj, por që kanë dhënë përgjigje për pyetjet e tjera? Jo, s'kanë dhënë përgjigje, janë pyetën më kanë. Jo, janë pyetur, po nuk përfshihen. Nuk janë përfshirë. Sa janë, sa është numri atyre që kanë thënë nuk votojnë, kanë ndarë mendjen që nuk votojnë? Në këtë moment është 30%. Pra, 30, një shtesë 30% veta, brenda një mishës apo mbi një mishën? Mbi një mishën. Mbi një mishën janë të... 30%. Pra, ju keni bërë më shumë se 1300 vizita në shtëpia. A jeni deri tani një 300 që nga 1300 thonë që nuk do votoj normalisht. Që është pak se 30% pastaj në total. Qartë bie mbi 1300 është 25%. 25%. A jeni dakord që zgjedhjet e arshme janë kritike për të ardhmen e Shqipërisë? Shumë dakord 46.3. Disi dakord 27.6. Neutral 22.6. Disi jo dakord 0.8. Aspak dakord 2.7. Nuk e di refuzon 0.1. Tani kalojmë tek tabela dhe pyetja që presin të gjithë, që është tabela për herë të parë e këtij sondazhi, pasi sondazhin e parë nuk ishte. Edhe këtu do doja që të ishte mbi 50%, doja se un i mbajem pikpamjes që fryma për ndryshim është mbi 50%. Po jo, 46% janë shumë dakord. Disi dakord janë 27%. Këta disi dakord nuk e përjashtojnë këtë. Janë më të zbutur. E di, tipo se ka dhe shumë dakord. Frym. Jo, fryma do të ishte të shumë dakord. Se janë dhe 48% që thonë do votoj ose s'do votoj, ëh. Çfarë është? Po. Po, unë do dalësh që ke bos votuesit. Po pra, të përmbledhur janë 73.8%. Janë dakord ose disi dakord për rëndësinë kritike të këtyre zgjedhjeve. Është 73.8% shumë, mentor. Shumë. Kalojmë tek pyetja që do ngjall më shumë debat dhe që do të ketë. Mund të dalim pak ke mos votuesit? Të kalojmë të kjo pyetje sepse është pyetja që do ngjall. Pastaj merrem me mos votuesit. 25 prill do durojmë. Sepse kjo është pyetja që të s'do bien të gjitha palët dakord. E sigurt është se gjithatë do thonë jemi më shumë. Nëse zgjedhjet parlamentare do të mbaheshin sot, për cilën parti do të votonit? Partia Demokratike Lulzim Basha 33.6%. 33.6%.
Lëvizja Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, 10.7%. Gjithmonë këtë parti e kanë zerë më pak se numër final, çdo lloj sondazhi, por gjithsesi është 10.7%. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Idrisi, 2.5%. Partia Republikane Shqiptare, Fatmir Mediu, 0.3%. Partia Agrare Ambientaliste, Agron Duka, 0.8%. Partia Demokracia Nart Ndoka, del 0%. Partia për të drejtët e njërit Vangjil Dule, 0.1%. Levizja për zhvillim kombëtar Dashamir Sheo, 0.5%. Koalicioni i opozitës së bashkuar, pra duke mbledhur të gjitha këto, del 48.6%. Partia Socialiste Edi Rama, 38.2%. Pra, është gati 5% më shumë se Partia Demokratike, por duke mbledhur dhe aleatët e PD-s pa LSI-n, pothuajse barazohen. Bashkë me gjithë partitë të vogla, pa Lëvizjen Socialiste për Integrim, shkojnë në 27.9. 38.1. I bie me 37.9 me 38.2. Pra, Luzim Basha, me gjitha latët, palë së inë, është 0.3% më pak se Edi Rama. Ndërko, Partia Socialiste ka 38.2% vetëm si parti, Partia Demokratike ka 33.6% vetëm si parti. I pa vendosur 8.1%, nuk e di refuzon 4%, tjetër specifikon 1.4%. Nazarko. Shko, muam... Po kjo nuk është objekti sondazhit. Mua gjithmonë më shqetëson fakti, dhe më thënë që prapë se prapë Partia Socialiste ngelet partia numër një. Dhe më thënë, në zhvillimet politike partijake të lindjes komuniste, gjithë partit historike janë zhdukur. Partia Socialiste nuk është zhdukur. Dhe ne duhet të reflektojmë rreth kësaj. Kjo është e para. E dyta, në që ose do t'i mbajmë pikpamje se po, edhe LSI është e majtë, atëre prapë është qetësues gjithashtu fakti që majta është dominante në këtë vend. Se unë e kuptoj që emigracioni prek më shumë ti ata që janë zhgënjur nga kjo qeverisje dhe që ikimi, por prapse prap e majta vazhdon të në 90-të në nuk konvertohen nga konservatorët majtë majt ishin mentor. Këtë zhgëmbin e Partisë Komuniste, Partisë Punës në lindje, nuk e mori askush përveç Partisë Socialdemokratë Rumune dhe Partisë Socialiste Shqiptare. Të tjerat u shkrin. Po thuhet gjithë janë shkrinë një servi vetëm Partia Socialiste dhe Partia Socialdemokrate Rumune. Edhe Kosovë po ndodhet e njëjta gjë. Partia Socialdemokrate Rumune sot është pushtet, do të thotë s'është pushtet sepse kanë bërë një koalicion të madh opozitar. Humbi pak më parë. Cili janë opozitë, por partia më e madhe. Po u rikthye sepse humbi u arrestua, kryetari. Ra shumë, në linje, dhe me njerë u gritë prapë pasaj, pas 2 vjetës. Jo thjesht në linje fojnë, po, që nga 90 vjetës. Parë se shkojmë të kështëriku e njerëzve, të këtejmë edhe njerë tabelë. Dhe të thëmë që kjo trashëgimia komunisë, është edhe në, edhe në Gjermani Lindore, trashëgimia komuniste është shumë e madhe. Partitë që kanë trashëgiminë e partive komuniste marrin mbi 20% në Gjermani Lindore. Lindore. Megjithatë hallet e Shqipërisë. Në Gjermani Lindore flasim, ëh. Hallet e Shqipërisë. Pra, ajo që kemi bërë ne gabim, mendoj unë, që ta mbyll është kjo, që neve në përveçse nuk e dënuam komunizmin, nuk mbajmë qendrim ndaj komunizmit. Ne lëm formacionin e Partisë Komuniste të plot, edhe një tabelë, edhe një tabelë. Pra, për kjo fakt tregojnë që kjo ka bërë në çopse do të numëroni. Në çopse do të votoj, në çopse do të votoj sot edhe një herë. Ta bisedojmë sik. Po ta bisedojmë me tabelën, sepse ka shumë, kjo është tabela që po prisim gjithë. Në çopse do të votoj sot. Luzim Basha së bashku me PD-ju, Partinë Republikane, Partinë Agrare, Partinë Demokristiane, Bashkë Partinë Evangjel Durrës dhe të Zotit Shehu, të gjitha bashkë do të merrnin 37.9%. Edi Rama me Partinë Socialiste 38.2%, LSI 10.7%, Veçmas 10.7%. Pra, Zoti Basha, PD-ja vetëm, pa aleatët, pra pa Idrisin, pa Dulin, pa Ndokën, pa Shehun, pa Dukën, pa Mediun, 33.6%, Edi Rama 38.2%. Dhe më sot, e qartë është që lista Basha është
e bashkuar me të gjithë këta përveç LSI-s, që janë 37.9%, Edi Rama 38.2%. Diferenca është 0.3% për zotin Rama. Ajo që bën diferencën, e cila është e deklaruar në koalicion. Ta shpjegoj që me, po, të bëj një shpjegim. Po, me PD-n, por jo deri tani me listë është 10.7%. Logaristi vjen 2005. Po. Partia Demokratike vjen në pushtet. Koalicioni i Partisë Demokratike është pothuajse ky që është këtu. Mori më shumë se Partia Socialiste bashkë me Alatët. Po. Sot kemi Partia Socialiste vetëm që ka më shumë se Partia Demokratike bashkë me Alatët. Dhe kjo është një premisë që Partia Demokratike të mos vinë në pushtet, nëse vazhdon. Shumë më ndojon pak. Do shtë është në një skandal në teren, por kjo është një shifër që pas saj pak në njësia dhe pas ti zemërimi, tjetë më shumë Partia Socialiste vetëm, se Partia Demokratike bashkë me Alatët, atëm se duhet kemi një gjë parasysh. Është një fakt që se duhet kemi një gjë parasysh. Nuk e nderon atë që drejton Partia Demokratike. Ja një fakt. Alatët dhe Partia Socialiste janë shkrirë, nuk ekzistojnë më. Janë shkrirë brenda Partisë Socialiste. Dakor, janë shkrirë, janë larguar. Jo, se Tom Doshi nuk është për shumë, po s'del në sondazhe. PSD-ja është Tom Doshi, sot nuk del në sondazhe. Po s'de, nuk del sondazhe, s'ka rëndsi. S'de. Parti me vlerë lokale. Po s'de vlerë lokale. Po neve, po e katani. Po. Unë para do thoja një herë që por ta përmbledh. Diferenca ndërmjet opozitës së bashkuar dhe majorancës është 48.6% opozita bashkuar, 38.2% majoranca. Është mbi 10%. Unë kisha dy gjëra, një për pak temën që hapi mentori që edhe njerëzit në këtë sondazh nuk kanë identifikuar si problem të Shqipërisë partitë e majta apo të djathta, politikat e majta apo të djathta. Ato kanë akuzuar keq qeverisjen. Dhe problemet e Shqipërisë nuk kanë ardhur nga ideologjia moderne e majtë dhe moderne e djathtë. Dhe që asë nuk janë zbatuar ndë njërë kaj të thekurë në Shqipëri. Janë, ka qenë politikat induktuara dhe pragmatiste. Problemi Shqipëris ka qenë gjbalansimi në momentet caktuara i pushtetit. Si që kemi aktualisht në një dorë, e kemi pasur disa herë gjatë tranzicionit, dhe ke qeverisja që vjen për shkak të ndjerit i fort, në dizekuilibër me kundërshtare. Ndaj, nuk dojë quaj këtë çështje të rëndësishme, se si është orientimi thuaj se historik i partive, sepse ne shohim se si është orientimi i tyre pragmatist politik. Unë do të thoja këtë gjë. Do ta thoja këtë gjë. Cili vjen pikërisht nga kjo trashëgimi. Do të thoja këtë gjë që gjë e rëndësishme këtu, në këtë se po analizojmë një sondazh, vetëm se koalicioni i majtë nuk ka qenë kurrë në poshtë 38%. Jo, gjithmonë. Koalicioni i majtë kjo është rama, është 38%. Edhe është pikën më të ulët. Po, koalicioni i majtë, as ka si koalicioni i djathtë nuk është. Dakor. Unë konsideroj kurs ka qenë më pak. Unë konsideroj pikërisht avantazhin individual të Partisë Socialiste ndaj Partisë Demokratike. Po, pa, pse? Barazin e Partisë Socialiste me PD-n plus aleatët tradicional dhe dimensionin në këtë sondazh të LSI-s si të dhënë që tregojnë se ky është një sondazh për të besuar. Që na jep një fotografi të besueshme të këtij momenti, sepse e krahasoj me sondazhe që kanë dalë po në këtë kohë ku Partia Socialiste e japin në mbi 50% tek pull. Ja, apo 22-26. 22-26. Se kanë parë dhe me 63%. Ato janë të përositur në gusht. Sa e ka një skandal, kanë parë dhe me 56%, kanë parë dhe me 52%, natyrisht kanë parë dhe të dotor notës, dhe po të marrësh këtë sondazh, ti marrësh shifrat, ti pjestosh me 0.88, pra duke hequr të pavendosurit dhe refuzon, dhe ti bësh neto votat të qarta, del mota mo tabela e doktor notës. PD-ja del në intervalin 33-37, brënda, PS-ja del në intervalin 24-26, dhe partit e tjera dalin po atë. Pra do thot, me sondajit të zotit Pici dhe sondajit notës sondajit ke Ora Njuzi, ato janë statistikisht të barabarta në rezultatin e pyetjeve për këmë bështetin paneli i të intervistuarve si parti politike, se partit janë po ato. Pra dalin dy sondajet shumë barabart njëri me tjetëri, që do thotë
të dy konfirmojnë njëri tjetrin. Dhe vijem për balë një tre sondajeve të tjera që i japim Partinë Socialiste në avantaj të vogël apo të madhë në raport me gjithë opozitën përfshirë LSI-në. Tjetër gjë është që dimensioni LSI-s në sondajin PIC-i është thuaj se i barabart me dimensionin LSI-s në sondajin e Ora News-it dhe thuaj se i barabart me dimensionin LSI-s në sondajin e Ora News Albania. Që do thotë, kjo shifër konfirmohet për balë dy shifrave të tjera që japin LSI-n ke 3% nga sondajin, që është sondajin shqiptare.com dhe sondajin i baton në Hagjot. Ora News me rezultatin real të 2017-ës, si që ndronë në raporti përse për këtë LSI-së? Parashikim rezultat. Tani, Ora News, noto sondajji, dikur i për marketing, ka konfirmim 2009-ën, ka konfirmim 2011-ën, 2013-ën, 2015-ën, 2017-ën. Po flasin për LSI-në, jo konfirmim fitus humbës. Dhe ka konfirmim si rezultat, ka konfirmim dhe për LSI-në. Dhe ke sondajji Ora News dhe se i atë del nga 9 në 13%, që të thotë mesi 11. Ja, në 2017 në delti më shumë. Në 2017 në LSI-a, në një javë për... Në një javë për para. Këtë 4% që ke sondajë të... Ndërkohë që mori... 2013 në delti si për. Në 2017-ën, sondajët e IPR Marketing e Ora News-i kanë nisur në fillim të majtë, me pëdën 37% dhe kam përfunduar në parazgjedhjeve, një parazgjedhje me pëdën 29%. Unë përpjus për LSI-në. Ata e kanë pas 4% kërë morën 19 deputet. Kujdes, me LSI-në e patën nga 10% shkoj ke 14% që një javë parazgjedhjeve. Po, pra e ka kap të rëndi rritës. Nga 10 të 14%. Po, e ka kap të rëndi rritës Ora News-i për LSI-në në 2017. Unë kisha 3% konvertohet në 20 mandatet? Po, këshu, kapi dhe pësën nga 22 në 28. A i sondaj një javë parazgjedhje. Pra e kapi pësën dhe lësej në rritje dhe për dëneronje në 2017. Tre konkluzione për mendimin tim, seriositetin që e tha Zoti Hoxha, i sondajët, mendoj që pëthuaj ka një parëkjitje realiste, dyta për LSI-n, kjo është baza edhe themeli, do ketë ngritje, sidomos se gjithë opozita, unë e shikoj edhe Partinë Demokratike në rritje, për arsye sepse nuk ka që më t'i ofroj një pushtet 8-vjeçar, përfajsusve ti të cilat do të votojnë, është pikërisht ajo pjesa e cila është e pavendosur, si edhe pjesa e friksuar e cila nuk shprehet hapur, për arsye se nuk di momentin e zgjedhjeve të cilën bën ndryshime. Edhe në këtë kuptim, unë mendoj që do të ketë rritje opozita, e cila, pavarësisht nga kjo, është mbi 60%. Do më thënë, kemi LSI, PD-ja bashkë me aleatët të saj, kemi. Është një kingmaker, por do të kemi rritje edhe në dyktor. Në zdo variant të ramën të gjitha sondajët, pra reashtoj atyre që rama rritet kërë ndodhë një skandal, në gjitha sondajët rama kap majorancë, kap maksimumin 38%. Shko që ti bashkojmë sa pjesës dëshirave që embylli Gimi, kjo sondajë është serios, do ishte akon më afër të vërtetës, ose do ishte me rezultatë më, ose tush do anëzini pësën më keqë, që ose do je për emri Porositësit, me atë arsyetimin inverse, si pas cilit a i më bërë market, më bërës greke, ishte i mirë për pësën, sepse u morë veshë i bëjnë nga Euronews-i, atëri bjen që ose do me veshë që ishte nga Syri, do t'il të më mirë. Nuk bërët nga Syri, e transmiton Syri. Ok, ok. Nuk bërët, jemi korekt. Pra, po të mere veshë i Porositësi ishte... Dhe për qenë korekt, a i Euronews-i si pas ishte prosit e marketoj gjatë gjithë ditës e transmetoj dhe vetë mos të hima ti debatis. Jo, se dim, jo, ti komentua sondazhin e vetë velje në qofë se du të heshi dhe. Dhe vetë, dhe më thënë, një analist serios si ti, që komentoj një sondazh me 75% që nuk përgjigjën. Jo, jo, dhe gjo, fakti që nuk përgjigjën. Fakti që nuk përgjigjën, dhe gjo, Erion Velia, që të dy bim dakor që është mjeshtë i marketingut, politik. Jo, unë zbjet dakor. Po ti ishte, është dobet marketing. Në marketing, është neveri politike. Në marketing, është mirë apo është keq? Është neverim. Okej, tani. Është mirë për ty. Tani jo. Shikoj, neverim për ty. Është Facebook po është mirë për në interaktivitet, në të gjitha profilet e politikanëve shqiptarë. Po vim këtu, po dëgjoj, me atë do ti po thu një sekond. Ti do vish këtu pikërisht për këtë që mendon. Dëgjoj një sekond.
Shiko, ti thua gjëra inkoherente. Dhe prandaj themi jemi te rrafshi dëshira dhe duhet distancojmë. Mu për këtë që po mendoj duhet distancojmë nga dëshira. Pse? Në qoftë se ai ishte një sondazh i induktuar negativ. Ja, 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 Foli në emrin tënd, kështu që tash nuk mund të kemi një të dhënë të vetme për ta rrëzuar apo për ta konfirmuar në sondazh. Eksakt, atë doja. Biles. Nëse intervistat janë kryer në rregull, kampionimi është bërë në rregull dhe autori i sondazhit na thotë që Trokita në Mudesh të Trokishtit në 1700 dyer për të bërë 1000 intervista. Po. Na ka dhënë një të dhënë më shumë për ta gjykuar siç. A de pici, na tha që se për çdo një për çdo 100 interviste është dashur të trokas në 110. Na ka dhënë edhe ai një të dhënë të vetën. Tani, si mund të gjykojmë ne kur ti është tjetër në studio pyetë? Nëse i ke bërë gjë me mos i ke bërë gjë me ja, po i pyes ndryshe. Po i pyes ndryshe. Po i ke bërë me gra e burrë 40. Po i pyes ndryshe. Nëse troketë 1700 dyer. Dhe ju thua se në po them në rastin konkret. Un jam nga Bashkia e Tiranës, ju pyes kush do fitoj. 700 nuk të përgjigjen. 750. Do të përgjigjen vetëm 1000. Këto 750. Qose mund ta quash as jam. Qose kam bërë, qose kam bërë këtë që jam nga Bashkia e Tiranës, po bëj një sondazh politik. Velia e morë përsipër si sondazh. Vetëm ti e thua këtë. Jo, po ti ishe Velia, do ta nxirrte keq Ramës, se Velia nuk shkon mirë me Ramën apo. Ka një gjë tjetër. Nuk shkon Velia mirë me Ramën. Po jo, domethënë mund të ketë pat interese për ka një gjë tjetër që Lazaro mos i beso këto. Mos i beso. Kalon këta bila fundi që ka dhe një gjë tjetër që ta them. Mos e beso këto se nuk më bën gjithë analiza. Se nuk më ngjisin mua sondazhet e tjera përveç ai doktor Notës dhe i Pici deri tani. Sepse edhe ky më i zbutur i Euronews Albania, po ti heqësh 16% që refuzojnë nuk di për këtë të votoj, po ti heqësh 16%, do ti marrësh rezultatet dhe ti pjestosh me 0.84, Partia Socialiste del 50%, del dhe më mirë se sa në 2017. Tashi, ka ngrirë Shqipëria në 2017, kurse ai tjetri që ishte ke shqiptare.com, më duk se ku kishe ngrirë Shqipëria në 2001-shin. Po ti merri rezultatet e pritshme, ndihte jo ishte ai miku Tom Batorraxhiu që ishte që ishte ngri në 97 ja thashë në studio ai që nxirrte pas këtu 60 jo jo po sa 63% këtu mund nxjerrim te këto rezultatet na duhet bëjmë shpjegime mandate së tjetër do bëjmë po ndërkohë edhe një herë kthehem tani do të kemi një hapësirë për kemi çdo limit për hapësirë publicitare do të kemi opozita në avantazh hoxha do të kemi një hapësirë publicitare do të rikthehemi për tabelën e fundit me pyetjen midis Edi Ramës dhe Luzin Bashës, kush mendoni se do të ishte kryeministri më i mirë për Shqipërinë? Publicitet dhe rikthehemi për tabelën e fundit.
Jemi rikthyer në studio e fillojmë me tabelën e fundit. Midis Edi Ramës dhe Luzin Bashës, kush mendoni se do ishte kryeministri më i mirë për Shqipërinë? Edi Rama 38.7%. Luzin Basha 53.2%. Nuk e di, refuzon 8.1%. 8.1%. Dhe është 7.2.3, 100%. Kjo është tabela e fundit. Pici, parë se ty të lëmë të lirë dhe pastaj ne të fillojmë të sesit Majanën e vetë. I ndoqët komentet në studio. Ju vetë personalisht, sa e besoni këti sondash? Audio në studio, nuk kemi audio në studio. Po. Dëgjon tani? Po. Okej. Ajo që thash në fillim është që unë i besoj 110% se është puna ime. I besoni sondajit 110%, por sa besoni që sondajit do të ketë marsh gabimi shumë të ullë dhe rezultatit do të jetë i njëjtë si në të sondajit? Unë nuk ju pyeta a i besoni korekcisë tuaj. Unë nuk dyshoj të korekcisë. Okej, okay. Okay, nuk e kuptova. Jo, jo, jo. Dhe më thënë, sa mendoni, sa është marsh gabimi dhe sa është marsh gabimi dhe sa mendoni që ky sondajit do të përputhet me rezultatit në finali? Do t'i përgjigjem në mënyrë më korrekte të mundshme. Ky nuk është rezultati që ne do shohim zgjedhje, sepse zgjedhjet janë edhe 3 muaj larg. Gjërat mund të ndryshojnë, do të thënë në mënyrë radikale. Mund të ndryshojnë për Ramën, do të thënë jashtëzakonisht pozitivisht, për një arsye që ne nuk e dimë, ose për mund edhe shohim negativisht për një arsye që ne nuk e parashikojmë dot. Mund të ndryshojnë në mënyrë shumë pozitive për Bashën, në momentin kur PD-ja të filloj të shkallëzoj akoma dhe më tepër punën e saj në teren dhe fushatën e saj elektorale, dhe kjo është diçka shumë e pritshme, mund të mbetet edhe këtu ku është, kështu që ne nuk mund të gjykojmë sot për atë që do ndodhi me rezultatet që kemi sot. Këto janë rezultatet e para që ne po japim për të parë se kush është fotografia e vendit në këtë moment. Ajo që ka më tepër rëndësi, dhe unë këtë e shpreh edhe herën e kaluar, dhe kjo është arsyeja për cilën ne nuk e publikuam tabelën e qëllimit votimit herën e kaluar, është që njerëzit duhet të fokusohen më tepër, siç dhe analistët, siç edhe partitë, ato që janë problemet e vendit. Pa realisht çfarë mendojnë njerëzit për atë që po ndodh në Shqipëri. Kjo përkthehet në votë më vonë. Nuk është e rëndësishme se çfarë përgjigje kanë dhënë sot njerëzit. Njerëzit mund të japin një përgjigje të çfarëdoshme, momentale, do të thënë si mas momentit që kanë menduar, që mund të duan, që ndoshta nuk duan ta shprehin. Mendet është shumë fisht përgjigja. Ajo ku njerëzit janë gjithmonë shumë të qartë dhe të sinqertë është se çfarë mendojnë ata për situatën. Situata është jashtëzakonisht propiciatore për opozitën dhe jo shumë pozitive për pushtetin. Dhe kjo është normale mbas 8 vjet në pushtet, nuk mund të thuash që njerëzit janë duke vdekur për ta vazhduar këtë lloj pushteti, sepse do të thonë gjëna në Shqipëri për arsye objektive dhe subjektive nuk është ajo që njerëzit do të thonë presin. Kurse për opozitën ky është një do të thonë një moment i jashtëzakonisht pozitiv, sepse njerëzit janë të gatshëm për një ndryshim. Ajo gjë që duhet bëjë opozita në këtë moment është ta përkthej këtë pakënaqësi në vota. Mendoj unë, nga ato që faktikisht vinë si të dhëna, unë nuk di se si ti komentoj nga ana politike, sepse nuk di të merrem me politikë dhe kjo është një diçka të cilën nuk mund ta them dot. Ajo që vihet të re është nga analizat më të thelluara që ne kemi, dhe unë mund t'ja udhnis edhe më vonë. Po. Është që deri tani nuk është vënë re rrjedhje votash midis PS-s dhe LSI-s dhe anasjelltës, as midis LSI-s dhe PD-s dhe anasjelltës. Ajo që vihet të re është një farë rrjedhje votash nga socialistë të pakënaqur drejt PD-s, ose të paktën kanë qëllimin që të votojnë PD. Pra ka një përqindje socialistësh të deziluzionuar, të cilët mund të votojnë PD-n. Kur thoni socialist, është vjetër e kjo gjë në shkëmbim midis LSI-s dhe PS-s. Pra LSI-ja në të vërtetë është duke punuar në territorin e saj, është në tokë të thatë në territorin e saj, dhe është duke punuar, do të thënë, dhe shifet nga rezultati i saj që po arrin. Kur thoni LSI-s, zoti Pici, keni parasysh si kanë votuar në 2017?
Neve kemi bërë një peshim të krahasim, do të thënë me votuesit e 2017-s. Na rezulton që ka një numër personash të cilët në 2017-ën thonë që kanë votuar për PS-n dhe tashti do ishin të gatshëm për të votuar për PD-n. Gjë që nuk e shohim në. Nuk është votues tradicional i PS-s. Do të thotë që është votues tradicional. Ja, do ta me një votim s'do të. Po që nuk kanë PS-n, pra do vetë neve do thënë kemi marrë parasysh persona të cilët realisht kanë deklaruar tani që kanë votuar në 2017-ën për PS-n. Po persona të qëllimi i tyre i votimit është PD-ja. Zoti Pici, po persona të cilët ndonëse kishin moshën për të votuar, nuk kam votuar në 2017-ën. Apo i rikthehem votimit dhe nëse po, për kë më shumë? Se në 2017-ën kemi pasur një mos pjesmarje të rritur në zgjedhje. Një mos pjesmarje të rritur në zgjedhje. Krasuar me zgjedhjet pararendëse. Atëherë ndoshta pritet që disa që për shumë arsye nuk kanë marrë pjesë në ato zgjedhje, por jo mos votues të rregullt, por mos votues për atë rast, për 2017-ën, apo kthehen në votim? Dhe nëse po, ka një përqindje, ka ndonjë përqindje dhe për këtë subjekt më shumë. Personash që thotë që po, kësaj radhë është më i interesuar dhe më i intencionuar për të votuar. Dhe kanë analizuar se për kë votojnë këto? Kanë analizuar edhe nga tabelat e njerëzve të cilët i presupozojnë këto zgjidhje si shumë kritike. Dhe kjo ka të bëjë, do thëmë, një ndërgjegjësim për një ndryshim nga ana e njerëzve. Ka, do thëmë, ka njerëz të tillë, ajo që bën më tepër përshtytje është që PD-ja nuk ka rrjedhë edhe në këtë moment, pra do thëmë, ata që janë të vendosur PD, janë vendosur PD dhe ata do thëmë të vazhdojnë. Ka një brejtje të elektorat... Edhe rrjedhja i duhet për dështë. Kam një koment, Po, se që ta mbyll pak. Zotë Pici, edhe njerëz të ose ju keni të dhënë dhe mund të bëni analizat shumë thellë atje. Por në qofë se ne kemi një, në krahasim me 2017-ën, kemi një rritje të Partisë Demokratike në përqindje, kjo do thotë që kjo vjen. Pjesërisht mund të vi se disa i është prishur mendja dhe ka votuar një për subjekt tjetër, për votojnë për dënë. Por një pjesërisht duhet vi edhe nga fakti që disa që s'kanë qenë votuar si shtohen në votimit dhe ndryshën dhe përqindit. Por doja të dija, a keni arritur ta kapni, sepse këto janë numrat të vegjit? Kjo këtu flasim për 2-3%. Kjo kapet, do të thënë, na duhet, do të thënë, që të bëjmë disa kryzime, duhet bërë kryzime. Kërës trap, do të thënë, më të detajuar për ta kapur një qëka të tjilë dhe mund të raportojmë një qëka të tjilë. Êshtë një tendencë të cilën ne kemi vënë re, do të thënë, dhe mund të raportojmë. Por, do të thënë, ajo që, do të thënë, kërë rezultat është një rezultat i këti momenti, për të përgjigjë dhe njëherë, zotit Peka, unë nuk besoj që këtë dojetë rezultati final. Po nga nëntor vjetori në janar, keni vini rendo një lëvizje të preferences për vot, apo s'keni bërë pyetje në nëntor vjetor për partit? Në të vërtet ka. Mund të raportojmë të thënë që ka një rritje të PD-s, pra ka një loj rigenerimi të bazës e PD-s e cilat është duke shkuar dhe duke rritur prezencën e saj dhe si që vjetë rritë, dhe thënë në tabel, ka shkuar dhe thënë pëthuset të vjetë 3%, kjo që është dishka jarë zakonisht pozitive. Ndërkot të thënë që vjetë rritë, dhe thënë një stabilitet tek baza e PS-s, që bënd të mendoj që unë personalisht nuk, dhe thënë, ju më të komentoni shumë në mënyrë më dinamika dhe më të sakë, dhe thënë, mendoj të thënë që Rama është në maksimum e ti, dhe thënë, mbas 8 vjetë pushtetit, kurse PD-ja është në një ecje për para, dhe kjo mund të jetë diçka pozitive. Si që faktikisht është edhe për LSI-n, në shofë LSI-n, në këtë fotografin që i kemi bërë neve, dhe thënë, shumë aktive dhe shumë determinuse. Pra, ju po thënë që Rama nuk ka që, mendojnë që nuk ka që farë shtonë dhe në prill? Jo, nuk e them dot një diçka të tillë, sëse nuk e di, por them se në bazë të historikut të votimeve të tjera, dhe duke patur parasysh që Rama është në 8 vjetë pushtet, ky është një rezultat shumë i mirë i Ramës dhe nështë është me i mirë i mundshëm për këtë në këtë situatë që se gjërët nuk ndryshojnë. Kurse PD-ja ka një rrugë të hapur për para ku ajo mund të fitoj teren. Në thënë dhe PD-ja ka më kollaj për të fituar më tepër teren se sa mund ta ketë Rama. Rama si duhet të bëj një mrekulli shumë të madhe, duhet ndryshojnë ndoshta gjithë politikën e tij, kjo nuk është e pamundur, ndoshta, nuk e di, do të them, por që realisht do të thënë të rigjallëroj dhe një herë elektoratin shqiptar në favor të tij për të ndryshuar nga ky rezultat.
Kurse PD-ja i duhet që të fitoj akoma dhe më tepër terren dhe të transformoj pak najsin e përgjithshme të elektoratit shqiptar në vota materiale për veten e saj. Nazar. Ky është i vetmi koment që unë bëj në rast të them me shifra, por më tepër politike nuk mund ta bëj dot sepse nuk e njoh si situatë. Nazar ka pyetje. Jo, a koment. Do të po ndërlidhem tek një gjë që tha Atlej, që tha që unë tha bëri modestin pikpamjet analizës politike që s'është e vërtetë. Por në ndërkohë tha diçka që duket kontradiktore, do të thonë që ishte politike në fakt, ose ishte gati si projekt, si projektim i realiteti që unë mendoj që nuk ekziston ose nuk është konfirmuar në të gjithë ato ballafaqimet e fundit elektorale, cilin sipas jush, do të thonë keni hasën në votues e cili shkon nga PS-ja tek PD-ja, që është diçka e vështirë mendoj unë që të ndodh, ndërkohë që historia ka treguar veçanërisht që nga momenti i afrimit të PD-s me LSI, që ka votues të PD-s që ka shkuar te LSI-ja. Kjo është situata më shpesht, ashtu siç në zhvillimet e fundit do duhet menduar që është PS-ja që po tenton të gryjë votat LSI-s për shkak të tërheqjes njerëzve që kanë ndikim territor në zonat që quheshin bastionat LSI-s, siç është Berati apo siç është Skapari. Dhe kjo është diçka edhe e shpjegueshme me inteligjencë normale, sepse LSI-ja është një parti, sigurisht parti leadershipi, por është një parti që ka patur një klientelizëm të fortë. Nuk, do të thonë, edhe për këtë arsye njerëzit janë të prirur që të shkojnë tek një parti e cila fiton, te LSI-ja kanë votuar sepse e kanë parë afër pushtetit. Ndërkohë që në zgjedhjet e fundit ishte 14%, apo jo? Ishte 14% në zgjedhjet e fundit. Dhe tashti është 10.7 në këto sondazhe, po i qymë më të besueshme si shto tani. Pra në gjykimin tim nuk më duket e besueshme ajo që thoni ju që ka votues që mund të shkoj nga PD-ja, nga PS-ja tek PD-ja. E qujt vështirë. Më kollaj kanë besoj që një votues i PS-s që është i zhgënjur nga Rama nuk shkon të votojë. Ose maksimumi shkon të votojë për LSI, po jo të shkojë të votojë për PD. Po duke u kthyer te kjo puna e besueshmërisë së sondazhit, sepse Zotin e Zrako, po pas të kaloni ju, kjo më bëve të si ajin vogë, unë nuk e vëndushim arsyetimin që bëni ju, sëse ju keni një eksperiencë shumë gjatë politike në Shqipëri, dhe mendimi ju e është të shumë autoritare. Analitikës, pëse politikës kam. Do të thënë, okej, do të thënë fushën politike, do të thënë shqiptarë, unë nuk e kam atë lloj eksperiencë dhe nuk mund të aventurohem në të lloj teritori. Ajo që unë po them është ajo që ne kemi vënë re nga përgjigjet e njerëzve. Po ishte ka qenë djeshme ishte sa e vutre. Njerëzit janë shumë të sinqerta sepse nuk kanë qenë, do të thënë, në një detyrim për këtë lloj gjëje. Nëse kjo është një tendencë e një momenti të caktuar, ne do kemi mundësinë, do të thënë, ta verifikojmë të ardhmen. Nëse është një diçka e cila do ketë, do të thënë, thjesht një moment të saj dhe pa ndonjë zhvillim të mëtejshëm dhe kjo është diçka do të përdoj verifikuar. Në këtë moment ne kemi një përgjigje të tillë, pra kemi një përqindje njerëzve të cilët nuk mund ndoshta nuk kanë qenë votues të PS-s të përhershëm, mund të kenë qenë votues të 2017-s ose mund të kenë qenë. Dhe këta njerëz ndoshta sot mund të kenë menduar që drejtimi do të fotinë, do të nuk është një lloj të dimensionit, do kjo mund të ketë bësh përgjigje. Nuk besoj të thonë që ata janë persona të cilët kanë patur një historik të votimin për profesion dhe sot votojmë për PD, nuk ma hamëndë që të ekzistojnë të një zonë gri. Por ma kemi një elektorat të madhë në Shqipëri, një përqinë shumë madhë dhe personat të cilët quen, dikush që quen dhe elektorat e gri, që votojnë në mënyrë të ndryshme, mund të kënë votuar në 2017 për PS, mund të tentojnë të votojnë për PD në kësa radhe, nuk ka si gjithë dhe të në kriminalin në këtë gjë. Shiko, ajo që... Po. Edhe unë kisha për ta plëcuar të dhënë? Po. Analiza historike e qëndrave të votimit me vetë vetën, çdo qëndër me vetë vetën në kohë. Edhe unë kam menduar që ka qenë më rigjit elektorati shqiptar, por kur kam parë fluktuacionin, se si qëndër, e njëta qëndër votimi, nga një palë zjedhje në tjetërn, fluktuan plus minus 20% të mesatarës së vetë për subjektet, dhe unë e që ditë pra që në mikro shkallë, kërcyshmëria dhe fluktuacioni i votës është shumë i lartë se që imaginojmë. Në agregat ka shumë më të përqendrueshmëri. Se mbledhin të ndryshime plus minuset edhe mbesin në një farë mënyre. Do të thonë ju thoni që probabiliteti që të ketë dalë një numër
i rëndësishëm njerëz që nga i rëndësishëm. Unë besoj që sa janë shfaqur në sondazh. Po, 2%, 2%, 3% bëjnë diferencë, apo jo? Unë mendoj që kjo është pjesa e, që nuk është e përcaktuar, që në çdo zgjedhje është ajo zona gri, që një herë kalon me atë që është më përparimtari ose ajo beson që do të sjellë ndryshim. Edhe kjo është një pjesë që duhet ta motivosh. Dhe në këtë rast e ne do të shikojmë që do të ketë shumë të tillë, që pjesa gri dhe unë e shikoj nga të gjitha të dhënat e intervistës që zona e të papërcaktuarve është gjithmonë më shumë e ngushtuar. Domethënë, kemi motivim të këtyre njerëzve të papërcaktuar dhe sigurisht këto vota do të vënë drejt opozitës. Në lidhje me rrjedhjen e votave të PS-s, mënyra më logjike duke arsyetuar nga ana politike është që PS-ja, pavarësisht se mund të deklaroj deri në momentin e fundit që unë do të votoj për PS-n, alternativa e saj është më afër LSI-s sepse është brenda familjes së majt. Dhe nuk e pranon që të kaloj për këtë histori të shkurtër 30 vjeçare nga PS-ja te PD-ja. Është më logjikshme dhe ka shumë raste të tilla që jo vetëm nga ana që e thatë edhe ju e leadershipit, që shumë besojnë te Ilir Meta si një person i cili ka integritetin dhe autoritetin për të drejtuar e tjera, por që është një fuqi që do të bëjë atë që është kingmakeri. Por atë që dua ta përfundoj është që zona gri gjithmonë më shumë pavarësisht kritikave brenda llojit do të jetë në shtyse drejt votimit dhe përkrajjes së opozitës. PS-ja nuk ka se ç'a t'japi më. Atë që e ka bërë dhe gjithë projekti politik, duke patur që nuk do të ketë mundësi si në 2017-ën të organizojë grupe të cilët mund të manipulojnë zgjedhjet elektorale, deri tani e ka maksimalizuar të gjithë gjën. Në muajin që të vijnë do të jetë gjithmonë në rënje. Dhe pjesa gri, unë mendoj që do të vejë gjithmonë drejt PD-s dhe LSI-s. Do kemi ndryshime relativisht drejt tyre subjekte. Shkot, nëse mund të lejo të flas pak më gjatë. Patjetër. Do ne para ka një moment që me gjatë domethënë bien sy në pyetjet e këtij sondazhi që koincidojnë me shpalosjen e programit të PD-s, që është ajo pjesa e planit ekonomik, planit arsimor, planit për shëndetësinë. Kjo është një gjë që nuk nëse s'do ta thoja nuk thuaj patjetër. Para e dyta, mund në respekt asaj arsyes për cilën splitër me picin. Nazako pici. Për cilën më ftoni mua, nëse ne do shkojmë dhe do këndojmë të njëjtën këngë, domethënë opozita do ta zërë gjumin. Kështu që thirrja që bëjon është për më shumë realizëm dhe kur unë bëj thirrje për më shumë realizëm, ndonjëherë mbështetur nga Tani, ndonjëherë mbështetur nga Antoni, është duke u mbështetur në më shumë variabla se sa shpesh e duan. Domethënë ti pranon sondazhin që fiton Rama për ta vënë gjumë. Jo, një sekond. Nuk kam thënë fare, shkoj, po bëjmë lëra fjalë për. Po jo, pse këtë natë. Një sekond. Këtë natë them fare kush fiton. Ti ke, unë nuk kam thënë fare, unë asnjë sondazh nuk e marr për të arsyeshëm. Domethënë asnjë, unë them janë supa që serviren, por unë nuk i pranoj që të hidhem nga dritari ose të ha atë supë, po them, po marr konsiderat disa variabla. Pici, kontestimin e Zakos për ju sepse jeni bashkë. Unë vetëm e vura ndukje. Pyetësori juaj është i ngjashëm me shpallën e programit të PD-s. Një sekond. Ashtoj ka koinciduar. Ka koinciduar, po. Pyetësori për planin ekonomik, për planin arsim, ka koinciduar me këtë moment. Vetëm këtë të thash. Nuk thash asnjë gjë, nuk po shkoj them çka ka shkruar një portal ose një tjetër. Me që ti e kontestove, unë kretë dyshe nga ty, nuk shkoj të them që shko se aji sondajë e Euronewsit ishte i Erjonit. Unë nuk e dikta, nuk e them dot. Ti se ka thëmë për para. E ta Erjon. Ti se ka thëmë për para. Ke qenë Kosovë se ke lëzu. Ke qenë Kosovë se ke lëzu. Jo, ti s'ke thur, ti të thamë që prapë. Të edhe ti ke qenë Kosovë, po për një sekund. Unë e kam lëzu, do t'jek një rrit. Ta shi, shkojmë të është ftesë për shumë realizme. Ati pse, po t'ishte kështu si shtoni ju, mbështetemi edhe tek ato që thot Hoxha. Rama është njëri që bën sondazhe, edhe jo vetëm ata që i thon yes. Dhe Rama mund ta kishte ka përcente për hir të pushtetit, apo jo? Dhe thoshte Ilir Metës, hajde të bëjmë koalicion bashkë. E ka pranuar Meta, e ka thënë. Një sekond. E ka pranuar Meta që më ka ofruar në mars. Bënte, nëse do të bëjë bashkë si është zgjedhje të dyve. Bashës po ja thot. Kishte zgjedhje. Bashës po ja thot. Po bashës po. Po Meta nuk i ka shkuar. Bashës i ka pranuar. Edhe Meta. Dhe pastaj i ndaloi me Meta. Po, më ka ardhur, ka kërkuar. Jo, një sekond. Lufta e PS-s ndaj Metës është luftë që zgjat për një 2 vjetësh. Jo, jo.
Nazago, në komisioni heti mor. Është lufta e egër, lufta apo nuk e di ato. Është vërtet. Është vërtet. Mund ta mohon natyrshme. Pra në këtë kuptim. Është natyrshme, ajo. Po pse ky njeri? Po duket në seri, Partia Socialiste s'ka nevojë për fitore. Po çfarë garanton? Çfarë e shtyn këtë njeri që të rrezikojë mbas 8 vjetësh mos tentojë që të fitojë pushtetin duke bërë koalicion me një parti që është afër vetes. Nëse nuk e kanë dëgjuar, ata e kanë thënë në këtë studio, edhe Meta, edhe Basha. Në marsin, koha e ligjit danes, të famshëm që ne debatuam dhe sulmuam me kur presidenti danes. Po, kur PSOE zbuti raportet ndaj Metës, kur dhe e kontaktuan presidentin Kevila Katën nëse do më gjatë. Momentin kur Meta e refuzoi Ramën dhe Basha sigurisht e bëi qarsh nuk bëi koalicion me Ramën, Rama prishi marrëveshjen e pesëresorit dhe ndaloi koalicionin. Kto e thotë Rama ti vazhdon ta mohon. Ai e buri me ligj këtë që. Po çfarë? Po, se nuk më rezulton kjo gjë. Jo, është e qartë. Po të shit, ata aty janë gjëra që janë thënë publikisht. Në këtë rrugë, ai bën rrizin për këtë punë, kur ata i kanë thënë, po kjo nuk është të rezulton që është fare. Fakti që i kanë thënë nuk është ata thonë vetëm të vërtetën kur thotë Entoni. Po këtë e konfirmon Rama me pyetjen e marrëveshjes e bën ligj për të ndaluar koalicionin aty dy. Shikoj, ti mendon që ai duhet të jetë shkaku kryesor? Ti mendon që ai duhet të jetë shkaku kryesor? Po e ka thënë Rama, mos po e mendoj unë. Unë Rama bëri 2017, unë thaa, unë 2017 fitova se këta nuk u futën koalicion, do bëni rezultat. Po. E kanë rregull. Tani un kisha një dy, nëse mbaroj mentorin. Jo, unë e mbyll me këtë që nëse do të dëgjojmë vetëm këtë, ky është kuptimi i përgjumjes. Nëse do të dëgjojmë teatrin son s'ka nevojë të bëj fushat opozita, rezultati është i përcaktuar, ka fituar gjë tjetër. Dërkohë që ne jetojmë në një situatë ku siç e pranoi Hoxha, le të merrem me pjesën e arsyeshme të mendimit gjithë secilit. Cila është pjesa e arsyeshme? Dhe të mos ndërtojmë ekuacione vetëm me një x që çojë një y, se këto janë vetëm te algebra klasës 5 apo do të ka shumë variabla që çojmë të themi një të vërtet pa diskutueshme? Jo, po. Ma thoj se edhe Rilindja, edhe PD-ja, edhe Meta, Policia, Monika kanë sondazhet e veta. Eksakt. Dakord? Po. Do thot çfarë spaloset në televizione më mirë se ata, se çfarë është e çfarë i afrohet dhe çfarë i largohet realitetit sondazhisht, më mirë se ta tre lidhë, nuk e di njërim këtë vend. Jemi dakord me këtë? Po, absolutisht. Mu për këtë... Ne po duam që nga sjellja e tyre të kuptojmë çfarë i dalin sondazhet. Janë aktorë të mirë, mos u la. Jo, nuk mund të po interpretoj ato. Unë jam njoftu të flasim për sondazh. Ne dashni kemi fatmirësisht deri tani ka dalë sa 5 sondazhe apo jo. Jo, hoja vetëm një ndjesë. Ai ju ka marrë hoja një ndjesë. Nazarko e ndërtoi kontestimin, jo kontestimin, por ndryshimin mbi këtë sondazh normal me sjelljen e Rama, sepse po të ishte ky sondazh i vërtetë prit. Rama do e ofronte Metën. Po ajo nuk varet nga Rama, varet nga përgjigjja e Metës Nazarko. Sa vetëm nga Rama. Kjo është okay, nëse nuk e mbarova aty, unë për respekt ndërpreva se tani do thoshte atë vërtetë pa diskutueshme, që është e tillë, po gjithsesi. Dy ishin dy aty. Një ata e di. E para është kjo. E dyta ne mos presojmë se ata janë dita tre. E dyta ne jetojmë në një kohë deideologjizimi, siç e tha edhe tani, që nuk ska elektorati është pragmatik. Nëse është vërtet ajo që thotë Pici që pas ka elektorat votues që kalon nga PS-ja te PD-ja, elektorati është pragmatik. Si shkoi në fundit. Djali i këshilltarit të Berishës shkoi tek UB zvendës. Pra, është një kohë pragmatike. Dhe kemi realitete në rajon, për shembull, të cilat kopjohen edhe në Shqipëri. Ëh? Për shembull, Gruevski, çfarë ishte Gruevski? Gruevski ishte dikush që ishte bankier. Ai ishte i vetmi në Ballkan i specializuar për bursat, i cili tha, me sa vota, cili është pragu i vota që unë do t'i marrë për të fituar zgjedhjet gjithmonë. 1 milioni, ta. Atëherë 1 milion, ai shndroi 1 milion klientë të qeverisë vet. 200.000 subvencione bujqësi, 150.000 në administratën publike, etj. Pra, mos mendojmë që është një periudhë që domethënë që realitetet janë përcaktuar, kështu që këtë kuptim 700 vende pune. Në këtë kuptim them, dëshirat për gjumin. Mi këtë e di farë mirë që para e madhe do hidhë të të zjedhë. Ajo që jam dërgur. E ti pëse më bëra këtë dhe gjumë, e ti pëse më bëra për respekt edhe për inteligencë të stime, pëse më keni eftuar mua për edhe për inteligencës tuaj. Dhe më thëmë, jemi më të mirë të që mos flegjë më për. I bje që shpikimi vetëm i diferencët me sondazhet është
sondazhet e doktor Notës dhe të Picit nuk kapin këto që kanë marrë paratë. Ndërsa ato sondazhet e atyre treve kapin nga ata që kanë marrë paratë. Televizioni që bën diferencë, s'ka. Tani shikoj, ajo që thotë mentor, jam dakord me atë, sepse ne e shohim Partinë Demokratike që funksionon kështu. As punon fare për zgjedhjen në terren, sidomos Tirani, merr ato sondazhe dhe po ndan vendet e punës me sondazhe. Kështu që ka, më për këtë ka drejt mentori. Po unë kam një dëgjera për sondazhin. Që të, atë për atë lejnë edhe mos ndosha do t'iki. Unë të ky sondazh të tabele fundit të kuptoj që kjo, të gjitha pyetjet çojnë tek Edi Rama, te rezultati Edi Ramës është 38.7%. Por nuk e kuptoj çfarë na çon te Lulzim Basha 53.2%. Nuk e kuptoj çfarë na çon. Se mund të ishin, nuk e di ose refuzon, po të na çojnë te 53 Lulzim Basha. Nga 48 që ka opozita bashkuar shkon 53. Rama është ke votat e veta. Ndërsa Basha, opozita, sikur të marrë, çfarë është? Ishte 50% ai në, ishte 50% e sondazhi i parë i Picit apo Basha. Sinder Basha më mirë se po do të bëni kështu te titull. 52 nxorën këta të titujt, po në interacionin 50. A ishte 52? Në atë këtë dhe më mirë se pse opozitë bashkuar, edhe me Resin. Po kjo është pyetja, si ka mundësi që Basha, si individ, del më mirë se opozitë bashkuar? Rama merë votet e mazhorantës. Exakt, kokë më kokë. Është pyetje për mua? Po. Po, po. Ose ka dy alternativa për mendimin tim, nuk e komentoj dot. Nuk e di ata për shkak. Mund të mos vjen asnjëri prej tyre, pse kanë zgjedhur Bashën, se kuptoj. Po si ka dhënë alternativë tjetër? Ja ka dy alternativa. Po jo, pra, ka dhe nuk e di, refuzon. Ke 8%, 8.1%. Po 8, po. 8. Mund të ishin më shumë këta që refuzojnë, që nuk e di. Tani ato se kanë. Se të zgjedhësh Bashën 53% kur është 48 me gjithë lësinë. Un është pak po atë se ka dhe gjë. Dhe nuk është se Basha ka ndonjë aksion që tani të na bind që duhet të jetë kryeminist i jashtëm, do i tani të paktën. Ram është në kuotat e atyre që thonë për vazhdimsi, Basha është shumë më pak se 60% që ishin për dushim. Ne flasim për rezultatet tuta. Kemë rezultate sipër dhe këto. Ta flasim nga e kundërta. Ka ndonjë kontestim nga LSI-ja që Basha është kandidati për kryeministër i opozitës? Deri tani jo. Në ZK, kështu zyrtarisht nuk ka. Publikisht nuk ka. Po flasim për elektoratin, do flasim për LSI-n. 8% i mirë informuar është hezitues, okay? Populli i gjerë. Po jo, pra, se ka shumë, bro, është 28 me gjithë LSI-n, është 28. Tu ka edhe 5% që nuk është fare atë. A ka ndonjë mohim nga kryeministri aktual Rama që konkurrenti i tij është Lulzim Basha? Kjo nuk diskutohet. Ai thotë Sali Berisha bile po. Pra, a janë këto dy kandidatët real për kryeministër? Mbas zgjedhjeve, po kemi një alternativë të tretë këtu. Wow. Kemi një alternativë që është 8% që mund të ishte më e madhe, duke pas parasysh që 48 është opozitë e bashkuar, 48.6 me gjithë LSI-n dhe brenda këtyre mund të ketë një që nuk janë dhe ato 30% që zvotojnë, ëh? Në, nëse. Dhe tjetra është që a këto sondazhet që kemi parë në disa prej tyre që janë më të kuruarat, kanë sondazhin në përkthim në mandate, sondazhin rajonal për në ndarë për në rajonal. Për pici, me përshinë rajonale. Se ka një reagim, për shumë reagim i parë. Në në kryetari bashkisë së Tiranës, i cili është edhe merret me sondazhet, më thotë kjo ideja socialistëve që ikin nga PD, nga PSO, dhe shumë ke PD është shumë e lodhur. Janë socialistë tradicional, si pas jush, apo janë votus PSO së 2017-ës? Deklarata tyre është i kanë votuar për PS-n në 2017. Pra nuk janë socialistë tradicional. Kjo është edhe pra, kanë, do, ne mendojmë që nuk janë tradicional. Kjo është edhe për një për një për Maznikun. Dhe ta ti ke ishte sa si ore. Që të ishte fitetit do të them është ide e lodhur. Pra është e lodhur, do të thotë socialistë shkojnë tek PD-ja. Çiha. Tani, ja, është e palodhur në fakt. Një sekond vetëm ta mbaroj se të s'është konsumuar. Ka një gjë këtu që kur ndryshon pushteti, ka një grup të administratë, e cila është pragmatiste dhe që është shumë e madhe ose jashtë administratës, që do që është gënjur ose që ka qenë pa punë, që kërkon vendin e punës të, ose ta ruaj ose ta fitoj. Dhe kjo pjesë pragmatiste shkon në përgjithësi tek partitë, mund të shkojë te LSI ose te PD-ja, por kryesisht shkon tek partitë e ngjashme. Kështu ka marrë LSI-ja nga PD-ja në 2013. Kështu mund të marrë tani nga PSO-ja dhe po të tani. Për sondazhin e kam që këtu po ishte pak i ndarë në qarqe, ne mund të kuptoni më shumë mandatet. Se ne shohim 33% Partinë Demokratike, po se dim sa mandate mund të marrë 10% LSI-n, se dim sa mandate PDU-n 2.5, partisë si PDU-ja për shumë, ose Partia Demokristiane në Ndokës, që janë parti vendore të përqendruar në 2-3 qarqe, ose Dulja,
janë parti të përqendruar në 2 ose 3 qarqe, që ato aty marrin gjithë përqindjet, por ai 0.8% që mund të bëhet dhe mandat. Ai 0.5% që mund të bëhet dhe 1 mandat ose 2 mandate. Nëse kur e shohim kështu, ne nuk e përkthejmë dot mandat. Dhe ky është problemi. Për shembull, 2.5% i PD-s mund të jetë mandat në Tiranë, mund të jetë mandat në Fier, mund të jetë mandat në Vlorë, mund të jetë mandat në Elbasan. Dhe nëse na bëjnë 4 mandate, siç na ndodhen në zgjedhjet, 3 mandate në zgjedhjet plus 1 në Tiranë. Po janë liste përbashkëta. Në zgjedhjet e 2017 janë shumë. Ende se kanë bërë listë. Ideja është që ta përkthejmë mandatet që të kuptojmë se ka një gjë. Rezultatet pjesore të sondazhit që bien brenda marzhit të gabimit janë në papërcaktueshmëri totale. Gabim është nga plus minus 3%. Por ti kur e kem qark, e kem më të margjin, e kem më të... Në nivelin kombëtar po flasim. Në nivelin kombëtar, rezultatet e partive të vogla... Si e pasur mandatesh. Edhe një, rezultatet e partive të vogla mos i merrni për të mirëqenë. Se në një sondazh mund të dalit 0.3, në një tjetër mund të dalit 1.3. Dhe ti do thosh ku rrit kjo 3 herë, rrit kjo 4 herë. Jo, në fakt, ajo është brenda zonës së gabimit. Nëse ti e bën për qarkun e Tiranës, kjo bardhi e vogël që ka 2.5% të dhënë më shumë dhe pastaj edhe marshi i përfshirë. Po, kemi kaluar. Kjo është ajo që po them, që mund të masësh më shumë. Hoxha jemi në sekondën e fundit. E dyta dhe e fundit që do shtoja për analizën e këtij sondazhi është që këto flukset që flasim, lëvizëse, po që se nuk ekzistojnë. I bie që ka të bëjmë zgjedhje se pse e mori 48% të votave, po që se nuk lëviz asnjëri. Do të ketë ndryshim rezultati, po ishte 42% në 2013-ën dhe ishte 41% në 2009-ën. Apo ka fluktuacione. Dhe kur po flasim për sondazhe me 1000 veta, 1% që janë 10 vetë. Aq presum. Si është bërë PD-ja nga 28% del 33% e kusur %? 34%. Po nja 10 veta në sondazh lëvizin nga 2017 nga PS-ja, nja 5 nga LSI-ja, po nja 4-5 që s'kan votuar fare, shfaqin si votues në KK PD, dhe rritë përqindja PD-s, se përqindja relative është ndarje e 100%. Ndaj për edhe këto nuk jam për të çuditur, si thotë edhe nën kryetari, që pas ka ndodhur hataja se në sondazh 7-8-10 veta kanë thënë që do kthejnë votën. Ka dhe një sqarim, po të ishte Veljet nuk e lexoj, por Maznikun në shifra i besoj, më thënë drejtë. Ka dhe një sqarim. Pici për ju, nën kryetari i Bashkisë Tiranës, është Arben Mazniku. Në 2017-ën PS-ja ka marrë vetëm votuesit e vet. PD-të LSI shkëmbyen votat. Përveç që PD-s i munguan në apel rreth 200.000 votues që nuk i dolën në zgjedhje. PS-ja ka bazën e vet votuesve. Sa për të gënjur njerëzit mund 610.000 vota ka marrë PS-ja rregullisht nga 2009. 610, 609, 609. Po, 730 në 2017-ën. Po. Si u rrit me 730? Pra do të thotë që është sipas Mazniku, domethënë këta janë dalin pas thirrjes votues të PD-s që rikthehen tek PD-ja, por nuk ja kalimin nga PS-ja nga PS-ja në PD. Ne kanë shumë problem këto. Kanë rëndin e... Por një gjë është sigurt. Unë në fakt pres më shumë kthim një gjë është mos votusish. Një gjë është sigurt. Se sa fakti mos votosh do të thotë se to Mazniku. Një gjë është sigurt. Unë jam dakord me Maznikun. Por ta mbyllur fakti, që Mazniku e ndjek me kaq detaje këtë sondazh, do të thotë që më shumë i beson këtij sondazh sa sondazhet po asyta të tjerë dhe i beson edhe më shumë se Nazarko. Jo, po tha dhe Pici të falenderoj shumë. Tha dhe një vërtet më Nazarko, ky është drejtë. Ne shë falenderojt, Abileka i falenderojt. Ky ka qenë sondazhi për fondë. Natë mirë. Natë mirë. Shihemi në sondazhet e ardhshme. Bashk, takojmë sërish mërkurën për zgjedhjen në Kosovë.